Përshëndetje, mirë se erdhët në Quo Vadis. Nga mbrëmja e 21 tetorit, politika në Shqipëri nuk do t'jetë më njësoj. Nëse deri më tani, ekzistonte një aksion që çdo kush nën petkun e pushtetit të shtrinte duart e këmbët për të maksimalizuar përfitimet që i takojnë ose jo, në asnjë gjëm nuk do t'i hynte në këmbë, sidomos nëse ke mirë me ata lart, nga e shtuna në mbrëmje kjo teori raposht. Jo sepse është në hetim Sali Berisha dhe Dhëndri Ti, ky i fundit e arrestuar tashmë, por se mesazhi përcjell të çdo pushtetar më së paku dhe të çdo qytetar më së shumti, është se dinamika ndryshon shumë shpejt në këtë vend. Nga një arkitekt i një demokracie funksionale, mund të kthehesh në pak kohë në një minues të saj. Kjo ka qenë, as më pak dhe as më shumë, rruga në të cilën ka ecur Sali Berisha në optikën amerikanëve. Ata të cilët krijuan dhe financuan reformën në drejtësi. Ata të cilët u angazhuan për të orientuar dhe vendosur në krye të sistemit të preferuarit e tyre. Po i tregojnë Sali Berishës dhe klasës politike, me veprime dhe mos veprime të tyre, se kush e kontrolon sot e ndoshta dhe nesër Shqipërinë. Sali Berisha ja marrë për Maltesi, Shkëlzen Berisha e kush do politikan apo ja afërm i ti, duhet të hetohet, të dënohet në rast abuzimi dhe të vuajë çdo ditë të Zotit në qeli për çdo abuzim të bërë në kurisë të këtij populli. E në fakt historia na ka treguar pa fund raste të tilla. Por pikpyetjet, shkeljet, momentin në të cilin u ndërmorën këto hapa, ekzekutimi i vendimit, mos respektimi jo i kushtetutës, por dhe i standardeve si në rastin e zëvendës kryeministrit apo deputetëve pa kohë më parë, të lën jetë forta dyshimi. Përse socialistët në unison kanë heshtur përballë kësaj historie? A duhet jenë ata të lumtur që më në fund armiku i tyre politik, ai të cilit i kishin mbyllur gati çdo hapësir ligjore në parlament, do të përgjigjet përpara drejtësisë? Apo sjellje drejtësisë, ju ka dhënë një gjendje pa komode, duke kuptuar se çdo fjalë thonë sot për Berishën mund t'ju oshtin nesër në vesh, kur në mos vet, kolegët e tyre të gjenden në të njëjtën situatë. Nga ana tjetër shqiptarët, jo të lodhur, por të raskapitur nga mungesa e drejtësisë, pyetin veten se kush fshihet pas kësaj lëvizje, qeveria apo Amerika? Ish kryeministri ja ka dhënë përgjigjen sipas tij, duke akuzuar drejt për si drejti Ramën për përdorimin e spakut si një kamzhik të pushtetit për asgjësimin e opozitës, duke goditur aty ku i dhëm më së shumti, te kryetari dhe lideri i saj historik. Dilemat mbeten, hipotezat dhe teorit shtohen, por ajo që askush nuk duhet të harrojë tashmë është vetëm një fakt. Koha e pandëshkueshmërisë mbaroi. Dhe ndoshta nuk duket aq paradoksale, të pohojmë se këmbanat mund të bien shumë shpejt edhe për pushtetin. Heshtja e shumë kujt në këto dy ditësh të gjatë shton të panjohurat e aksionit dhe qëllimit të spakut në makro. Pikpyetjet dhe dilemat janë të paevitueshme. A do të shkojë drejtësia deri në fund këtij procesi? A do të vërtetohet dot nëse ka korrupsion të kryer nga ish kryeministri dhe familjarët e tij? A do të paraqitet Zoti Berisha përpara drejtësisë nesër apo do të ketë gjithnjë një reagim mosnjohje të këtij procesi? A do të mbaj Sali Berisha, apo dën larg situatës së tij, apo do ta konsideroj këtë kauzën e të gjithë opozitarëve? Sa rrezikojmë një përshkallëzim të aksionit të PD-s e protesta të dhunshme? Kush përfiton më së shumti nga kjo situatë? Sali Berisha e goditur keqasi dhe në ditët më të errëta të historisë së tij politike, prej gabimeve të veta dhe vendimarrjeve politike dritshkurtra, është top temi gjallë i karmës që ndoshta vonon për një ditë të kthehet gjithmonë, për të dëshmuar që çdo gjë në jetë e ka një çmim. Për këto e të tjera, na ndiqni sot në Quo Vadis. Unë nuk mund të shkel kushtetutën. Pse bandit kërkojnë që unë të shkel kushtetutën? Ja, pse njerëz që s'kan asnjë normë ligjore, morale, kërkojnë që unë ta shkel. Sill policë këtu, sill policë aty. Jo. Çoja aty. E garantoj se të gjithë deputetët e opozisë do votojnë, do janë dakord. Ama, s'me detyrojmë kush kur të thuj ligjin. Kushtetutën kur? Kur? Jam njëri që kam betu, kam fillu karrierën zyrtare politike duke u betu në kushtetutë. Nëse nuk e çon spak një kërkesë të tillë, edhe urdhëron policinë që t'ju shoqëroj, do të bëni rezistencë apo... Unë nuk njoh ligj tjetër mbi kushtetutën. Kjo është përgjigja që thash. Për mandatet e deputetit jeni i gatshëm të alini? Jam i gatshëm të shkoj të voto, jam i gatshëm të votohet ligji që kam çuar në vitin 2012, që të mos ketë asnjë lloj kufizimi për deputetin.
Mirëmbrëma edhe një herë zonja dhe zotri. Kjo është çështja për cilën do të flasim ditën e sotme. Besoj kuptohet edhe nga monologu edhe nga inserti, është çështja për cilën zihen e gjithë Shqipëria që nga mbrëmja e së shtunës. Për diskutuar me mua sot në studio është bashkuar Sokol Bregu, gazetar, moderator i emisionit dhe autor i emisionit Kap çfarë të kapësh. Është kthyer Shqipëria kështu prej kohësh? Jo, Shqipëria ashtu ka qenë. Gjithmonë. Rastin konkret ka një ndryshim. Si që mendoj unë, unë ndaj në dy pjesë. Të gjithë po meren me çështjen e jamarë për Maltezit, duke e lidhur atë detyrimisht me Zotin Berisha. Unë mendoj që Zotin Berisha dhe Maltezi janë dy gjëra krejt kundërta. Me zipres ta argumentosh të gjithë qëndrimin tonë pas pak. Ledian Koka është gazetar, i syri televizion, drejtues edhe gjithashtu dhe drejtues emisioni aty. Faleminderit Blet, faleminderit që je sot në Kuovadis. Asgan Haklaj, ish deputet antar i kryesisë Partisë Demokratike. Mirëmbrëma zoti Haklaj. Faleminderit që jeni në Kuovadis. Arbër Hoxha, avokat. Mirëmbrëma zoti Hoxha. Faleminderit që jeni në Kuovadis. Do të jemi pas pak me Edi Palokun, kryetarin e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, por fillimisht do të shkojmë në një lidhje direkte me gazetaren Blerina Cena për t'ia njoftuar mbi zhvillimet e fundit, të cilat janë marrë vetëm pak minuta më parë gjatë seancës në GKO, ku ka pasur edhe debatet forta në fakt si pas ajë që njoftohet mes avokatit Gent Gjokutaj edhe drejtuesit Zotit Kraja. Por këto detajet në jap gazetarja Blerina Cena vetëm pas pak. Ndalemi fillimisht tek ajo që ka po përmënte Kulbreku. Për të ndalur në mënyrën si e shohë unë edhe dosjen si e kam parë. Edhe në anashkalimin e parlamentit. Nuk mundet, nëse ka një procedur të parregull, do tjetë ajo që nuk i shkoj parlamentit, por Zoti Berisha u trajtua si një jo funksionar, duke ditur që është dy herë ish president i vendit, dy herë ish kryeminist. Duhet kalon dhe pa tjetër në parlament. Pse nuk kaloi? Në këtë vështrimin tuaj. Pra, ndërsa përgatit një dosje, pra, aty kishte një vendim që avokati do na i diskutoj edhe pak më parë që vendimet të tila përgjithsisht janë në pak faqe, në 2-3 faqe, apo jo? Ja, e ishte shkurtim vendimi, nuk ishte vendim. Shkurtim vendimi? Shkurtimi vendimi. Po përgjithsisht në sa janë, 200 faqe nuk ka vendim për ekzekutim. Pak rëndësi ka se sa faqe është vendimi. Nuk ka kur. Pak rëndësi ka se sa faqe është vendimi, rëndësi ka nëse është respektuar procedura si pas kushtetutës dhe ligjë procedural, apo jo. Po në përgjithsi, sa janë? Gjithë të mos dëshmërisht puna e drejtësisë matet me faqe. Ka, për shembull, te dosja 339, ka qenë mbi 320 faqe vendimarja për masën e sigurimit. Ose te dosja e bajrave, për shembull, pavarësisht se ka qenë rezultoi që ishte kreci shkot, ishte rreth diku te 115 faqe. Ishte kjo avokat, kjo e bajrave ishte kreci shkot? Rezultoi, thash, jo ishte. Rezultoi. Rezultoi? Pra gjyqtata rezultoi që ishte kreci shkot. Dosja? Po, dosja. Nuk e di. Nëse unë sot me të gjithë avokatët dhe juristët që janë konsultuar, sapo e kanë parë 200 faqe që janë habitur, si ka mundësi, domethënë ka një hetim themel gatë. Ose masa e sigurimit të Kastriot Ismailajt ka qenë, këtë ditë a them me siguri se kam qenë avokati i tij, ka qenë mbi 150 faqe. Ka qenë avokati i Kastriot Ismailajt? Po. Okej. Në është një ndër njerëzit që unë respektoj më shumë në këtë vend. Pra, 8 vjet e 2 muaj burg, është një njerëz që çdo njeri që është pjesëtar i një organizate ose çfarë do lloj duhet të ketë një un për vete domethënë do ta dëshiroja shumë të kisha një shok si Kastriot Ismailaj. Pra jo domosdoshmërisht puna e drejtësisë matet me faqe. Jo, jo, patjetër, po them nga konsultimi gjithë ju bëri përshtypje që si ka mundësi që ishte në 200 faqe një. Do të kenë pasur dosje të lehta më parë si duhet. Nuk e di. Koli, pse unë kam lexuar 200 faqet. Shiko, nuk jam në një ekspert jurisprudence. Atë që shoh të paktën për ish kryeministrin është një çështje që ai ka marrë vendime kolegjale dhe në atë lloj forme se si e kam trajtuar mund të ketë çdo lloj ish kryeministri i vendit mund të shkojë në burg ose mund të ngrihet një padi penale. Nëse kjo është për ta bërë për të gjithë, edhe unë mund të them që jemi dakord, le ta hapim këtë mënyrë. Çdo njeri që mund të ketë dhënë një vendim i cili ka gjeneruar më pas një histori
të dyshuar korrupsioni, sepse ka prezumim pafajësie gjithkohon, ajo dosje nuk është se nuk është se është vendim, ajo është një akt akuzë, është një mënyrë për ngritjen e akuzës në proces gjyqësor. Pjesën tjetër pasaj të biznesmenve, atë pasaj nuk dua ta komentoj, ata pasaj e komenton gjykata, dhe unë i besoj GKKO-s, për të dy biznesmenet ka dhënë po të njëjtin vendim e cila ishte në, edhe në dosje të mbarshme. Për sa i përket zotit Berisha, do ta shohim nesër se çfarë do të ndodhi. Unë besoj që disa herë edhe te inserti që ndoqëm që unë nuk shkel kushtetutën. Ky ka qenë qëndrimi. Ai nuk do shkoj, kjo është një tjetër çështje, sepse ju drejtuan enkas direkt gjykatës dhe e shmangën parlamentin për t'i dhënë zotit Berisha një mundësi për të mos qenë në këtë proces, sepse në të vërtetë nuk është procesi i tij. Kjo pasaj është një tjetër çështje, sepse unë ndaj procesin. Procesi midis zotit Berisha dhe dhëndrit tij janë dy gjëra krejt të kundërta. Zoti Maltezi ka shumë lëvizje edhe në të gjitha ato që kam lexuar të paktën në dosje. Zoti Berisha ka vetëm dy vendime apo tre vendime të cilat nuk kanë lidhje me a ka përfituar zoti Maltezi nga gjithë vendimet që ka dhënë. Por sa veta mund të kenë përfituar nga të qenit kryeministri zoti Berisha, mund të kenë qenë shumë. Por që zoti Maltezi ka përfituar të paktën në atë dosje që kam lexuar, ka përfituar. Duke hyrë tek përqindjet e marra, duke hyrë tek gjithë historia e kolateralve, nuk dua të hy në historinë midis se çfarë ndodhi midis qeverisë komuniste të 49-s dhe qeverisë të Italisë midis asaj që ka ndodhur për një dëm shpërblim të ndodhur në 39-41-shin, sepse ajo pasaj lidhet me marveshje trektare të cilat jo çdo njeri, qoftë edhe avokat në Shqipëri, mund t'i kuptoj kaq lehtë, sepse është shumë e vështirë për t'i kuptuar ato marrëdhënie midis dy qeverive të viteve 49 në qeverisë komuniste dhe asaj italiane. Në atë kohë është shumë e vështirë për ta kuptuar se çfarë në të vërtetë ka ndodhur me tokën dhe me pronën, se ku është, por që ka një lidhje dhe lidhja është e një ish ushtaraku i cili thot po më bën presion, dhe është një ish ushtarak i shkarkuar i cili thot po më bën presion që unë të afirmosja kalimin e privatizimit. Aty pastaj kjo ndosje, kjo më bind që ka diçka që nuk shkon. Ka diçka që e ka tej kaluar. Shkojmë në lidhje direkte me gazetaren Blerina Cena për të na dhënë më tepër detaje me atë çka ka ndodhur brenda dhe jashtë dyerve të gjykatës. Blerina, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Ka konfirmuar gjykata të njëjtat vendime? Gjykata e posaçme la të pandryshuar vendimin për masën e sigurisë të dhëndrit të ish-kryeministrit Jamar Bërmaltezi e nga ana tjetër edhe për ndërtuesin Fatmir Bektashi. Për të parin la në fuqi vendimin për masën e sigurisë arrest në burg e për të dytin detyrimin e paraqitjes. Ajo që duhet thënë që është që brenda seancës ai pati një deklaratë duke thënë që nuk e dija që armiku isha unë, thot. Procedurat për privatizimin e kompleks sit Partizani ka nisur në vitin 2000 dhe është firmosur inventarizimi që në kohën kur kryeministri aktual Edi Rama ka qenë kryetari bashkisë. Edhe nga ana tjetër ai shton se e gjithë zona nuk ka qenë një zonë sportive, siç përmend akuza, por ka qenë pjesërisht sportive dhe pjesërisht zonë e banuar. Po ashtu ai shton se SPA ka marrë fotokopje se çfarë ka thënë Tauland Balla dhe që të gjitha akuzat e ngritura ndaj tij, ajo e korrupsionit të funksionarëve të lartvendor, por edhe ajo e pastrimit të parave janë akuza politike. Jam i arsimuar, jam një profesor doktor, thot ai, dhe kam pasur mundësi të largohem pasi kam marrë dijeni për hetimin që po bëhet ndaj meje që në vitin 2020, moment i cili Tauland Balla në asokohen në cilësinë e sekretarit përgjithshëm të Partisë Socialiste bëri kallëzimin pranë strukturës së posaçme antikorrupsion. Nga ana tjetër, Fatmir Bektashi thot dhe citoj, unë kam një parim, çfarëdo që të ndodhë do të dal nga dera kryesore dhe do të përballem me këdo. Nuk, unë e dija, thot ai, që kishte një hetim ndaj meje që në vitin 2020 dhe kam qëndruar këtu për të përballur me drejtësinë. Këto janë dy deklarata të cilat janë bërë. Sa i takon?
sa i takon vendimit, sa i takon gjykatës së posaçme për ish-krye ministrin Sali Berisha, gjykata e posaçme me vendimin e gjyqtares Irena Gjoka sot vendosi dhe shpalli publikisht që në orën 14 ditës së nesërme të caktoi seancën gjyqësore për të marrë në pyetje ish-krye ministrin Sali Berisha. Çfarë ndodh? Nuk dihet ende në fakt. Nëse Berisha nuk shkon. Nuk dihet ende se çfarë do të ndodhë, do të jetë gjykata e posaçme, ajo që ditën e nesërme do të marrë vendimin se çfarë do të ndodhë në secilën nga rastet, si në rastin e paraqitjes së zotit Berisha për konfirmimin apo jo të ose vijimin e masës së sigurisë së detyrimit të paraqitjes, se nga ana tjetër në rastin që ai nuk paraqitet, do të jetë një vendimarrje po e ditës së nesërme. Ka pasur tensione brenda seancës? Bela? Ka pasur disa tensione, nisur edhe nga deklaratat, kuptohet. Mundem vetëm të deduktoj, sepse unë nuk kam qenë në seancën me dyert të mbyllura, sepse si kundër e do ligji, gazetarët dhe ata të cilët nuk janë pjesë apo legjitim për të marrë pjesë në seancë, nuk mund të marrin. Unë të falenderoj shumë për këto informacione, kemi qenë në këtë lidhje direkte me gazetaren Blerina Cena. Do të shkojmë tani në një lidhje me Skype, me Edi Palokon, kryetarin e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Mi mbrëma, zoti Paloka, falenderoj që jeni në Kuo Vadis. Mi mbrëma, pranera. Shumë kënaqësi gjithmonë. Zoti Paloka, në këndvështrimin tuaj, duhet të shkoj apo jo Sali Berisha ditën e nesërme në gjykatë, edhe pse ai edhe gjatë ditës së sotme në konferencë me gazetarët, por edhe në daljet publike që ka pasur në orët e mbrëmjes, ka deklaruar që nuk e shkel kushtetutën. Çfarë do t'i rekomandoni ti ju? Jo, nuk kam si rekomandoj që të shkeli kushtetutën, në fakt. Dhe qëndrimi i tij, siç e tha dhe ju, Berisha e ka shprehur tashmë, përderisa vendimi për të shmarë në shkelje të kushtetutës, e cila parashikon mos i përsëris nenet se janë thënë e stërthënë gjatë tyre ditve, parashikon që për çdo kufizim dirije, si që është dhe masa e sigurisë që është marrë ndaj zotit Berisha, duhet që të pyetet dhe vendos parlamenti, gjë që nuk është bërë, kështu që çdo veprim i këtyre institucioneve, mbas kësaj është nulë. Përderisa është shkelur kushtetuta në këtë pikë, nuk ka asnjë drejt as kush që as ta kërkoj Berishën, as për kafe madje, jo për ta pyetur për çështjet që kanë sajuar vetë. Në fakt, janë darë edhe juristët në këtë çështje, e konsiderojnë çështje interpretimi, se aty nuk është hequr liria, është me detyrim paraqitje, është në hetime, për sa kohë është në detyrim paraqitje, mund të shkojë të takojë elektoratin, mund të shkojë parlament. Unë nuk jam jurist, unë di që në pikën e kushtetutës thuhet të gjitha kufizimet e lirisë dhe mos lejimi për dalë jashtë është një kufizim lirie. Ka që thjesht është. Interpretime sigurisht në këtë vënd bëhen dhe kur e bardha është mbi zeza ose e zeza mbi bardh, njerëzit interpretojnë si të interesoj, po kjo është shkruar në kushtetutë. Paloka, si e keni parë akuzën ndaj Berishës dhe Maltezit? Ashtu si që duhet të shohë çdo njeri normal. Si? Si një akt politik të pastër me qëllim për të goditur opozitën në përmjet Sali Berishës. Nuk është ndodhi, kjo është vetëm akti fundit. Ka kaqkohë që kjo strategji e Ramës po provohet me format ndryshme. Mjafton të shohim sfondin politik ku ndodhi kjo. E para ka kohë dhe ju e dini që edhe Rama, po jo vetëm Rama, kohët e fundit, edhe Basha, ju thot njerëzve ti që Berisha do arrestohet, ne do na hapet rruga, Rama ju ka premtuar atyre të vendve që do ta çojë para drejtësisë Berishën e tjera e tjera. Pra kjo, pa dalë asnjë provë, pa dalë asnjë fakt. Pra kjo ka qenë e përgatitur dhe e ditur. Ajo që ndodhi, ndodhi në momentet kur grupi parlamentar i Partisë Demokratike, basi ishte bashkuar, blokoi dy herë seancën parlamentare. Dhe ndërkohë, Partia Demokratike, grupi parlamentar dhe kryesia bën publik faktin që kanë vendosur fillimin e protestave pa kthim. Me njërën pas kësaj, të premte në shpallë kjo, konferencë e Berishës, të shtunën darkë,
Se shif edhe momentet, edhe gjërat si. Po mirë, ju protesta keni që në qeshor që për e lajmëroni. Po pra po, po u tha që do fillojmë me një herë tashi, se që në qeshor kemi ne, po... Po shumë mirë, me qënë se do fillojnë me një herë tani, është ky një motiv më shumë për demokratët për të dalë në protest? Keni menduar që do të ketë një protest? Sigurisht, unë dhe, dhe në intervjistat e tjera, Rama ka gabuar rënd të rast, sepse sigurisht qëllimi i tij ka qenë tjetër, duke goditur Berishën, pra duke i rënd më të fortit në këtë rast, ai ka menduar që të tjerë do ulin kokën, se kështu funksionon logjika e Ramës që po i rënd më të fortit, normal të tjerët do thonë, prit se ky pas ka guxim edhe merret me këtë, ne tjerëve s'na ka asgjë. Në fakt kjo nuk funksionon ke të pak në këto, ajo pjesë demokratëve që përfaqësojmë ne. Ky, ashtu si që tha dhe ju, do jetë thjesht një nxitje më shumë për demokratët. Po kur, ka një vendimarrje? Pardo? Ka një vendimarrje se kur mund të jetë protesta dhe do të jetë kjo kauza e protestës? Datë nuk është saktuar, sepse ne do të marim, e kam thonë dhe herë tjetër, dhe kemi thonë, nuk do të nisim të hymë një rrugë pa ditur se ku do dalim, prandaj gjërat do bëhen të matura dhe kur të filloj nuk do ketë më kthim brapa. Pra, çdo gjë do bëhet në momentin e duhur dhe me përgatitjet e duhura. Nuk do dalim prapë për bërë një shëtitje bulevard, dhe këtë Rama e ka dëgjuar dhe e ka mësuar mirë. Ka ardhur fundi atyre shëtitjeve që iknim, ktheheshim dhe gënjenim demokratët tek shkallët e Senis që e përmbysim Ramën, e përmbysim njërë në tërë ditë. Pra, Rama e ka informacionet për këtë. Dhe kjo është arsyeja pse ka menduar godas me shpresën që këshu do të na ulë kokën. Në fakt nuk bën që tjetër, vetë se na nxit, na revolton më shumë dhe na bën të mendojmë edhe më thellë se çfarë duhet i bëjmë këtij personazhi. Kur thoni zota Palota nuk ka kthim brapa. Është shumë në qeveri. Çfarë do të thot kur ju deklaroni nuk ka kthim brapa? Do të jetë do thotë që kur të fillojnë protestat dhe gjithë pjesën tjetër të strategjisë që kemi, nuk do, ju thash, nuk do dalim bëjmë një shëtitje në bulevard dhe të themi pastaj në sedi dhe të themi njerëzve do të qëndroni në bulevard, do të rezistoni në bulevard, do të jenë protesta të dhushme. Në emision, nuk mund të ta them asë ty në emision dhe sigurisht është për të diskutuar, unë përndaj për them që ne kemi nevoj të diskutojmë edhe me detaje se qëfar aktës dhe qëfar aksionës do të nërmarëm, si që bëmë për parlamentin, që ju thamë që do veprojmë parlament, po sigurisht nuk mund të thonim që për shumë do blokonim podiumin e qeverisë, sepse po të thonim të, normalisht nuk do të blokonim do të. E kuptoni, pra, ne do të veprojmë, por pjesa se si do të veprojmë, do të shihet momentin kur do të veprojmë. A mund të ketë një skenar për shumë si 8 janari? A shi ti po më bën pyetje. Po. Unë them nuk do të jap detaje, sepse edhe nuk kam vendosur. Ju, çfarë ju? Ju si një eksponent dhe një zyrtar shumë i lartë i Partisë Demokratike, në këtë situatë në të cilën është sot opozita, përballë ju etiketoni gjitha gjeta drejt Edi Ramës, por në fakt nga spaku edhe Edi Rama nuk është më pak i goditur, përkundrazi. Nuk është goditur Edi Rama nga spaku? Edi Rama me akuzat ministra, deputet, kryetar bashkie, zëvendës kërë e minister. Nuk është Edi Rama, duhet ishte i pari Edi Rama dhe Erjon Veliaj që të shkonin aty, dhe pasaj kjo është pura tjetër. Të gjithë tha, jo, po të gjithë ne kemi deklaruar ras pas rasti. Këto janë veprime të drejtësis me regji. Rama ka quar pas e kurave, ata që i ka interesuar ati, për dy arsye. E pare dhe një parë që delë dhe mburët që për lufton korupcionin. Nuk janë shprehur fare pas çështjes së Berishës. Pas të shtunës nuk janë shprehur fare. Si e ke lexuar këtë heshtje socialiste? Pra vera, të rinë pak e kjo çështje, me që sa për të jemi duke diskutuar. Abi Maltezi ka dy fatkeqësi dhe një fajë. Ka dy fatkeqësi se është pinjoll i një prej familjeve më të mëdha pronare të Tiranës, familjes Begeja. Dhe fatkeqësia dytë është se është dhëndrisa i Berishës. Këtë përmendit e Berisha sot.
Po, për këtë gjendet sot aty ku jesh. Qa ka për Abdi Maltezi? Ka për atë që kam për qindra dhe mdoshta mire e familje për nares në Tiranë. Ka marë pronë dhe ti dhe e ka zhvilluar. Ku janë tre kleçkat që do duhet të kapej drejtësia? E para dalja e klubit sportiv Partizani nga plani i përhapjes që quhet të ushtrisë, ku bëjnë pjesë edhe partet ushtarake, që janë nënë varësinë e Ministrisë Mbrojtjes. E dyta është kthimi i territorit sportiv në truall për ndërtim, dhe e treta dhënia e lejes për këtë. Kush janë personat që kanë kryer gjithë aktet? Ka filluar me Anastasa Ndjelin kjo procedurë, dhe janë letrat. Letra që çuditërisht nuk kanë dalë asë në media nga SPAK-u, me gjithë se ka është përpjekur të furnizoj mediat e Ramës me informacione për të argumentuar të skandal, në fakt, se vetëm ja ka fut vetës me ato që kanë djerë. I dyti, ka firmosur president Mojsiu i zjedhur nga majoranca socialiste me konsensus, në fakt, në atë kohë, për daljen e klubi sportiv Partizani nga kjo që thash pra nga plani i për hapjes fushërisë. Dhe në fakt është një akt normal, sepse ju e duhet dini, ju e një repo, ne tjerët e dim që klubi Partizani me Ministrinë e Mbrojtjes ka pasur vetëm një lidhje. Gjatë diktaturës, klubi Partizani ishte në varësi të Ministrisë Mbrojtjes, si që ishte Dinamo në varësi të Ministrisë Mbrojtjes. Pas 90-s klubet u privatizuan, edhe klubi Partizani u privatizua e mori Berxhani atë kohë, kush e mban mend. Pra nuk ishte më asnjë lidhje me Ministrinë e Mbrojtjes. Ishte një klub sportiv si gjithë tjerët. Pra tu pa dashur të justifikoj presidentin, po ishte presidenti zgjedhur nga socialistët që e firmosi dhe këtë akt. Dhe i treti, që e keni marrë vesh tashmë, që firmosi për kalimin nga territor sportiv në trua ndërtimi dhe që dha dhe lejen e parë të ndërtimit ishte Edi Rama. Kryeministri i sotëm, çfarë flasi Edi Rama? Tu akuzohet Sadi Berisha dhe Abi për korrupsion pasiv. Kush korruptoi këtë tash? Se korrupsioni pasiv është kur ti merr një rishfet nga dikush për t'i bërë një favor. Tash kush Abi korruptoi Berishën apo? Po në këtë argumentim që bëni duhet ndryshoni pak retorikën, se duket sikur Rama ka bërë një autogol të tmerrshëm që nuk i lejohet me gjithë arkitekturë politike që ka bërë vitet e fundit, doni pak të në amerikanët. Të lutem, kjo është ajo që po them unë, është që SPAK-u po vepron, pra ka firmosur Anastasa Ndjeli, Mojsiu dhe Rama, dhe burgoset Abi Maltezi dhe ndiqet Sadi Berisha. Edhe një gjë tjetër, me gjë e thashte. Po. Të dy dhe Abi që është në burg dhe ju konfirmua prap arresti me burg nga njëjta gjykatë, kuptohet, dhe s'priste njëri që ndodhë të ndryshe. Dhe Abi nuk është i pandehur, është person nën e tim. 3 vjetë që jetojnë, 3 vjetë. Dhe nuk kanë gjetur një provë kaq për ta kthyer nga personën e tim në të pandehur. Pra vazhdojnë, e mbajnë burg me argumentin që sharak që lexova sot se mund të prishte provat, don Abi dhe Berisha do prishin provat, dhe do prishin këtë javë, e kishin vendosur, 10 vjetë dhe 3 vjetë e time nuk ju dollëm, këtë javë vendosin të prishin provat, don çdo gjë është kesharake, shihni provat dhe faktet në thonjza që kanë zjerë SPAK-u vet tek mediat e majta. Kush janë tre provat e forta? Ato që lexova unë pak. E para që nga shkarkuar Isa Tare nga drejtori. Isa Tare, një emberis që ne e njohim gjithë, miki i Edi Ramës, u shkarkua si një 300 drejtor tjerë të qeverisë socialiste. Edhe një provë tjetër, thonjza, që thot Isa Tare, që erdi një nga pronarë dhe më ofroj një apartament, po unë nuk e mbaj mend as kush ishte. Dhe kjo më erdhi si provë nga SPAK. Prova e dytë e tmerrshme. Berisha e mëroj kryetarën e komisionit kthimi pronave. Berisha e kishte kompetencë për ministri e mërimin e kryetarës, kjo është provë. Pse e firi dhe ja thanë zyrë dhe nuk e bëri si Rama, që ta merë një vesh nga Facebooku, apo ta merë një vesh në ku dijon se ku. Dhe prova e tretë dhe më e tmerrshme është biseda gjatë mbledhjes qeverisë mes Genc Rullit dhe Sadi Berishës, ku Genc i thot që ka marrë një akt ligjor për të ndihmuar
pronarët, dhe me që Abi është një nga mira pronarët, i bie që Sali Berisha këtë e ka miratuar për ndihmuar Abin. E kishte gjetur bukur një nga kolegët tanë sot, që tha Sali Berisha ka miratuar dhe ngritje rrogash, ngritje pensionesh, ulje taksash, dhe nga këto kanë përfituar dhe familjarët e Sali Berishës. Si bie, ta marrin Berishën, ta çojmë tash i burg se ka rrit pensionet, se ka përfituar dhe edhe familjarët e Berishës, kjo logjik është. Këto pra janë provat e tmerrshme dhe të forta me cilat bahet sot Abi në burg dhe diqet Berisha. Prandaj, nuk besoj se ka, jo jurist, që tjetë i paanshëm, nëse sigurisht ata që mirë, po ka shumë qytetarë që ndoshta pasi janë njohur me këto zhvillime, mund të mendojnë që vërtet prona shkon tek i Zoti, po në Shqipëri ka procese pa fund që vdesin edhe breza të tërë dhe prap nuk arin do të përfitojnë prona të tyre. Jam një nga viktimat e kësaj. Unë vetë se ka marrë pronën time. Por nuk mund të akuzohet për korrupsion gjithë pronarët që kanë arritur ta marrin, se ata e kanë marrë dhe ose kanë marrë, apo edhe qindër e mijëra tjerë që se kanë marrë akoma. E prisnit një zhvillim të tillë në këtë moment, apo ishte i papritur për ju? Ju thash ishte paralajmëruar, Rama ju a thonte të vetëve në përtyreza, madje ju a thash edhe Basha, po të fundit i mbante njerëz të tij me vete, duke ju thënë mos keni merak se edhe pak Berisha do përfundojnë burg edhe ne Paloka, do marrim partinë. Paloka, anashkalimi i parlamentit i qëllimshëm, gaf, lapsu, si e konsideroni? Jo, nuk mund tjetë gaf, është sigurisht është i qëllimshëm. Dhe fakti që parlamenti është lënë me datë 30, pra kanë lënë dhe një javë bosh, dhe arrestimi ndodhi ditën e shtunë në darkë, dhe në aeroport, dhe në koincidencën e madhe që kishte dhe Carlo Bolino një kamera aty, gjitha këto nuk mund tjetë në rasi, as gafa. Do janë gjithçka e përgatitur me stilin tipik të Ramës, i cili merr deri në detaje vetë me këto gjëra. Tash, qëllimi i tij është të godasë opozitën, duke goditur Sali Berishën, që sigurisht është lideri i opozitës dhe simboli i qendresës, le të themi, dhe të na ulë kokën e tjerëve. Si bëhet kjo, duke bërë sa më të madhe rrëmujën, shohun, shifti çfarë bomba shpëshojnë këtu. Ka fituar, thot Abi Maltezi, 5 milion euro pa investuar fare. Kjo është procedura normale e çdo pronari që ka tokën. Pronarive tokën, gjithë pronarët e Tiranës, nuk kanë para për të investuar, ve tokën si aset, dhe ai që ndërton me pjesën tjetër dhe fitimin ndahet bashkë. Kjo madje është në favor të Abit, sepse e kanë akuzuar për pastrim parash. Tashi, ose s'ka investuar, ose ka pastruar para. E kuptoni, dhe në qarë nivel absurditeti jemi të logikës tjesht, jo asaj juridike. Keni pasur në një mbledhje nga pas të shtunës, pra ditën e diel ose ditën e sot me për të vendosur se cili do tjetë aksioni opozitës? Apo e ende? Ato i kemi vendosur që përpara, thash pranvera, në vendimet për të filluar aksionet dhe një detajim, të da them, të trash të aksioneve, ne e kemi bërë në mbledhjet para se të ndodhte akti. Pra nuk është akti që na nxit ne të fillojmë protestat. Akti ishte pasojë atyre vendimeve. Të falenderoj shumë Paloka për këtë lidhje me Skype. Faleminderit për ju. Të uroj një mbrëmje sa më të qetë. Rikthehemi sërish me debatin në studio. Zoti Haklaj, si keni parë këto zhvillime në 48 orët e fundit? Së pari, faleminderit për ftesën. Kënaqësi gjithmonë. Së dyti, më duhet të ju sjell në vëmendjen tuaj që zoti Paloka nuk është sekretari i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike të Shqipërisë. Zoti Paloka është antar i themelimit, apo i themelimit, thuaj se të duash. Partia Demokratike i ka bërë zgjedhjet, ka zgjedhur strukturat konform statutit të Partisë Demokratike, ka patur një gjyq të një jeniçerit të Grënxhukrit që ka kundërshtuar atëherë Partinë Demokratike, kuvendin 18 vjetorit, dhe gjykata apelit e ka zhbërë vendimin e Zhukrit dhe e ka çuar në shkall të parë për hetim të thelluar. Tërkohë rrethemelimi e ka dërguar në gjykatë
Clar. Derisa të dalë vendimi i gjykatës. Po, të shpjegoj. Po, ja, zoti, këtë mos ngelemi në këto dhe ngelemi tek çështja. Po, jo, po këtu fillon çështja. Po, partit në kundërshtrimin tim, po jo, më jesëm kundërshtrimin tim. Ta përfundoj. Po, prap, po ta përfundoj tani. Po, pra, nëse do të mbledh ta mbyllim mendimin, pastaj kundërshtom. Po, jo, po ta mbyllim mendimin pra. Po. Partia Demokratike ka pas 14 majit ka bërë zgjedhje. Me 29 korrik ka zgjedhur kryetarin e Partisë Demokratike të Shqipërisë, një antar i votë, me 2 shtator ka zgjedhur forumet e Partisë Demokratike, ka realizuar kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike të Shqipërisë. Tani, një çështje në shkallë të parë, çështja tjetër ka depozituar statutin e Partisë Demokratike të 2 shtatorit Partia Demokratike. Një çështje është në gjykatë të lartë. Gjersa shprehet gjykata e lartë dhe Strasburgu, siç ka paralajmëruar zoti Berisha, kryetar i Partisë Demokratike të Shqipërisë është zoti Lulzim Basha. Kjo s'ka ekuivok, s'ka ndyshje. Okej, okay, për ju. Thuhet ligji, jo për. S'ka ndyshje për ju. Jo për mua, partia nuk është vendim gjykatës, për mua si gazetare, partia është. Si gazetare varet si është. Komisioni qendror i zgjedhjeve së fundmi ka pranuar përsëri kryetar të PD-së së Shqipërisë zotin Lulzim Basha. I njëjti dokumentacion që ka shkuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve ka shkuar edhe në Parlamentin e Shqipërisë. Tani të kthehem tek çështja konkrete. Në misionin tuaj të fundit, kur unë isha i ftuar, në janar në Moskavë, më bën një pyetje. A keni besim të Spaku, a do godas Spaku? Ishte arrestuar pas trusja. Ka ndodhur shumë gjëra. Zëvendës kryeministri ka ikur, është në akuz Tigri. Nga Tigër u bë lepur, e tani pas Tigrit e kanë radhën Luanët, përshkuar në Spak. Unë thash atëherë, Spaku do godas 360 gradë. Dhe Partia Demokratike e Shqipërisë, që unë e përfaqoj këtu, kam mbështetur pa ekuivok drejtësinë. Dhe sot është mirë që politika të heshtë drejtësia të bëjë punën e saj. Spaku është investimi më i madh që kanë bërë aliatët tanë strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian dhe Mbretëria e Bashkuar. Tani, Spaku ka disa dosje. E ka Gërdecin, e ka dhe kompleksin Partizani, ka Çesdia e disa dosje të tjera. I ka arë radha dhe janë në radhë dosjet. Ta është i dëgjuam me shumë vëmendje edhe zotin Paloka, pa. Për pasqyrën e qartë, panoramën e që na bëri. Kam dëgjuar gjatë gjithë këtyre ditëve disa analistë rithemelimit, opinionistë, deputet, kanë mësuar në enin 78, më falni, 38, 73 fraksion 2, 288 kodit procedurës penale, 289 kodit procedurës penale, por asnjëri s'do ka fol për në enin 25, për nënën 260 të kodit penal, për nënën 287 të kodit penal, për nënën 248 të kodit penal, pra, në kanë folë vetëm për formën e jo për përmbajtjen. Tani, gjykata ka folër sot, ka lënë në fuqi vendimin arrest me burg për Abi Maltezin. Unë s'kam asgjë personale me Abi Maltezin, por që në finish duket një gjeri që ka marrë 144 metra apo 144 metra katror tokë, ka marrë klubin Partizani dhe është sot supermilioner. Çfarë do të thonë pranarët të Shqipërisë? Që s'kan marrë asnjë pronë, edhe Paloka vetë që tha s'kan marrë asnjë pronë. Po ka dhe nga ata që kanë përfituar. Unë s'kam gjë personale me zotin Abe Maltezi. Berisha, që tha është goditur për shkakun se është dhëndrim, e për shkakun se është nip i BGE-ve, pati hallin që gjyqin apo çështën nga gjykata ta spostoi siç ka bërë gjithmonë në publik. Këtë hall Berisha kishte për të parë sa mbështetje ka në publik, për të penguar drejtsinë. Dhe tha, unë nuk shkoj në gjykatë. Në 1248 thot 3, 4, 5 ditë pasi është marrë masa vendimit, do pyetesh, do thirrësh. Tani ka dhe shtrëngimin me forcë. Berisha thot, sigurisht do zbatoj kushtetutën sepse jam deputet. Po. Ka masa të tjera pastaj. Por të kthehemi tashi. Po pse në kundërshtrimin tuaj nuk u zbatua kushtetuta? Të kthehemi në vëmendjen e publikut. Sancionimin e zotit Berisha si në ngrata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një nga arsyet është pengimi i drejtësisë. Korrupsioni madhor dhe pengimi i drejtësisë. Tashi Berisha akuzohet për korrupsion pasiv me Abi Maltezin. Abi Maltezi akuzohet për korrupsion aktiv me Bekteshin. Dhe ata e dinë në kontratat që kanë bërë se si kanë shpërndar fitimet, dividendin. Korrigjim termash, shqetimin. Dividendin që ta fshoj.
pasi, të më falë, po. Pra, si kanë shpërndar, si, Bektesh është aktiv, si kanë shpërndar ata fitimet në përmjet dividendit. Pra, ata që nuk e dinë që është dividendi, pra, si kanë shpërndar fitimet. Tani, dëgjuam, Palokin që përmendi Rulin, përmendi Mojsiu, përmendi Gjerë, pasitër, por, presidenti i klubit Partizani, Parolaci, ka qenë një media gjatë dhe ka qenë 4 orë sot në spak. Dhe ka shpjeguar me detaje se çfarë ka ndodhur për ta marrë klubin Partizani. Tashi, të gjitha ta që po përpiqen ta viktimizojnë Berishën apo Berisha vetën, kanë hallën që Berisha të përdoret si kal Troje për të thënë që ne jemi opozita e dëmtuar. Dhe përpiqen si që tha Paloka që ka thënë Basha. Basha s'ka thënë asgjë. Një nga bashkëpunëtorët e Bashës jamun. Basha s'ka thënë asgjë. Basha ka bërë një deklaratë të prerë. Ne mbështesim pa ekuivok spakun, kushdo që ka abuzuar me pushtetin dhe është korruptuar të mbajë përgjegjësi. Por ju ishte i papritur ky vendim? Jo, e tha dhe Paloka ishte i pritur. Biles? Po pra, pra, Biles, për ju ishte i pritur. Po ishte i pritur, se unë kisha lemruar në studio me ju, tash si ishte i pritur. Tani Paloka na tregoi. Po, Abi Maltezi nuk ishte thritur asnjëherë nga spaku. Shiko, po spaku nuk thret, se kemi avokatin. Spaku nuk thret, do të thonë në hetim. Jo, po ka raste, po, ka, nuk ishte marrë as për të dëshuar. Është çështje profesionale. Paloka na foli për skenar. Skenari ishte Berisha bën një deklaratë dhe tha jam gatshim të ulem me Zotin Edi Rama për ndryshimet kushtetuese të vitit 2008 për të bërë reformën zgjedhore. Në këtë kohë u përdor dhe Zoti Gazmend Bardhi, i cili në shkelet statutit Partisë Demokratike, duke mbledh firmat e deputetëve, e shpalli vetën edhe kryetar të grupit parlamentar të Partisë Demokratike edhe sekretar të Partisë Demokratike. Çoi një letër në Parlamentin e Shqipërisë dhe tha është rikthyer Oert Bylikbashi, ti nxash në mënyrë meskine, të turpshme, dhe nuk u pranua. Pse Zoti Oert Bylikbashi është njëri nga lojtarët kyç, si ishtë drejtor i antikorupcionit të Zotit Berisha, i cili ka bërë presion mbi ushtarakët për të bërë privatizimin e klubit Partizani. Do të dalë në dosje. Do ta shikosh. Pra, Oert Bylikbashi ishte ai që u hoqi reformën në vitin 2008 pas Gërdecit. Berisha u pajtua me Zotin Rama, bërë një ujdi, bërë një ndryshimet kushtetuse, dhe kemi një qeverisje që nga 2008 dhe në 2020 ishin një qeverisje me ujdi. Në cilë ndosje të dali? Të dosje kompleksit Partizani. Pra, kjo, kjo? Zoti Bylikbashi përmendet disa herë në dosje. Po pra sepse është auditusi, njeriu pra që ka qenë drejtori i antikorrupsionit, që ka bërë presion mbi ushtarakët. Po mos më ndër mendimin sepse po të vjedh aty. Që nga 2008, gjerë nga viti 2021, pati një përpjekje për ta marrë zvarr peng një hipotekë Partinë Demokratike për të goditur Zotin Lulzim Basha si kryetari i saj. Dhe kemi grupin e strukturuar më kënikal, që nga 2017, gjerë në 2021, një inkursion i një grupi të strukturuar kriminal ndërkombëtar, i cili organizoi një kryqëzat të gjatë për të asfiksuar Partinë Demokratike dhe Zotin Lulzim Basha. Pasi nuk arritën, ta asgjësojnë, në vitin 2021, i rrëmbyen karrikën kryeministit Lulzim Basha, sepse ka fituar Partia Demokratike e Shqipërisë. Mirë, tani mos flasim për këtë çështje, sepse s'po flasim për këtë. Kjo është çështja. Jo, po kjo është çështja. Dhe gjithë balta, Lulzim Basha është asgjësuar të pak vetë, nga 75.000 ka shumë 75.000. Të lutem shumë. Ka i gjithë ata deputetë? Ka kë heq? Sa deputet keni sot? Ka heq. Sa keni nga 50 bashkë? Kjo ka heq, më thuaj cilin deputet ka heq. Nga 21 prilli. Ne kemi përjashtuar për shkak të qendrimit të tij politik dhe dëmit Partisë Demokratike kemi përjashtuar Gazmend Bardhin. Nga 11 deputet ka Partia Demokratike. Nga sa ka zgjedhur Lulzim Basha? Shiko. Po sa ka zgjedhur Lulzim Basha i ka vënë me emrin e tij afirmos. Politika, politika. Mos ngelemi te kjo çështje ta hapim bisedën. Po këtu është thelbi çesës pa. Sepse është baltosur Lulzim Basha, siç u përpos Paloka tani, bashkë me Zotin Berisha, bashkë me komisionin Mandija apo Mandja, për të mbështetur komisionin, për të mbështetur grupin e strukturuar kriminal të BK-në Galit. Pra e kanë mbështetur duke thënë që Basha ka është financuar nga rublat ruse. Dhe në përgjigje të saj, Charles Muganikali tha po, kam kompletuar kundër kryetarit Partisë Demokratike të Shqipërisë, kam kompletuar kundër Partisë Demokratike të Shqipërisë dhe informacionet i kam marrë nga kryeministri i Shqipërisë. Dhe Parlamenti i Këshillit të Evropës në unison, 6 grupe të Parlamentit të Këshillit të Evropës kanë zgjedhur në mënyrë unanime si përmbarues
politik të zotin Lulzim Basha, pra. Po flasim, pra, se zotëria tha, po flasim. Partia Demokratike e Shqipërisë ka mbështetur pa asnjë rezervë SPAK-un. Dhe Berisha, sot, deshi ta shpëstonte gjyqin. Çështja ka marrë udhë në gjykat. Dhe aty do të zgjidhet vetëm në gjykat. Ja do ta shikosh. Do të kemi patate të qenzeta. Nëse do ndalen pak, do të kemi patate, do të kemi patate të qenzeta. SPAK-u i ka shpall luftë krimit të jakave të bardha. Okay. Dhe kam shtetin absolut të Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian e Mbretërisë së Bashkuar. Unë s'kam pas asnjë dyshim. Edhe atëherë kur më pyete, edhe për drejtuesin e SPAK-ut, nga një personalisht, i cili ka pas dosjet nxehta në tërpoj dhe i ka çuar në fund. Pra, në këtë vështrimin tuaj, Sali Berisha ka bërë korrupsion me çështjen Partizani, me klubit po. Sigurisht. Po pse Lulzim Basha ka dhënë leje për të ndërtuar kur ishte kryetari bashkisë? Lulzim Basha ka dhënë leje Partizani, sa të rëzhvilluar kur ka qenë. Leje të para i ka dhënë Edi Rama, leje të para po ai që jep leje. Zon, leje kur jep leja. Kush e ka bërë privatizimin? Kush e ka bërë privatizimin e ka kthyer nga pasuri shtetërore në tokë truan pra, për ndërtime. Se ka kthyer Lulzim, nuk e ka kthyer Lulzim Basha, po të kthejmë të pyetja që thep se e kanë anashkaluar parlamentin. Më thanë se kemi avokatin. Po, se do të diskutojmë, po dalim edhe te koka si e shikon. Edhe këtë do të fjalë se pse e kanë anashkaluar parlamentin. Aty prokurori i ka bërë kërkesë gjykatës, e gjykata e ka pranuar. Sepse kur Berisha tha vetë sot në vitin 2012, kërkoj që të heqim dorë vullnetarisht nga imuniteti i parlamentarit. Dhe Berisha akuzoi Ramën tani, që Rama nuk ja dha konsensusin ati. Atëherë parlamenti, çfarë bëri? E kemi parë dhe sanca të tjera. Ka kërkuar që vullnetarisht të heqim dorë nga imuniteti. Dhe tani, duke patur parasysh, edhe moshën e zotit Berisha, parlamenti ka mbajtur, i ka dhënë detyrim paraqitje. Pra, se ka thënë parlamenti, por ka qenë çështje interpretimi, ka qenë çështje interpretimi e prokurorisë dhe e gjykatës, që nuk i ka hequr lirinë, i ka kërkuar detyrim paraqitje dhe parlamenti ka hequr arrestin në burg, arrestin në shtëpi, kontrollin personal deputetit dhe kontrollin e shtëpisë e banesës. Jam sakt? Po. Dhe pra i ka dhënë masën më të butë që mund të jepte duke patur parasysh dhe moshën dhe duke patur parasysh dhe faktin tjetër që e shpjegoi edhe vetë zoti Berisha. Unë tha jam person në hetim. Po. Sepse edhe ata ashtu i kanë thënë, person në hetim, ka dyshime të arsyeshme dhe du të pas parasysh një gjë. Prokuroria ka atributin, ka të drejtën të ngrej akuzën. Prokuroria në këtë rast, pra, ka bërë gjën, i ka dhënë masën më të lehtë dhe e ka bindur gjykatën që du t'ja apë këtë masë zotit Sali Berisha. A i ka lajmëruar. Po mirë, shumë mirë që ka bërë gjykatën, po të kishtë kaluar nga parlamenti, duhet apo jo, kjo është qështja. Berisha, kur shpal, kur u sancionua si nën grata, në Shtetet Bashkuara të Amerikës, Berisha tha, me nxjerrni një provë. Një provë. Po s'ka akoma provë. Me nxjerrni një provë, tha dhe unë ndërhiqem nga politika. Në momentin që drejtësia po i çon prova, Berisha po fshihet pas procedurës, pra. Cilës procedurë? Po pra pas procedurës, kushtetutën. Kushtetutën thot Berisha. Kushtetutën. Po pra po. Konform kushtetutës janë 288, 289 që edhe prokurori, edhe gjykatësia ka mbajtur ka patur parasysh të dy nëna kur i ka dhënë masën zotit Berisha, masën detyrim paraqitjen gjykatë. Koka. Pse në këtë moment? Ka një seri arsyesh. Sigurisht që dyshimet e para, ose më thak, dyshimet bëhen duke analizuar se çfarë ka ndodhur ose si erdhëm deri te ky moment. Mendoj që dosja mbi cilën akuzohet zoti Maltezi, por edhe zoti Berisha, është në fakt një tregues i vërtet i kalvarit që duhet të heqë çdo pronar, siç njihet me termin ish pronar në Shqipëri, me të padrejtës, është term totalisht komunist, sepse ata janë pronar, është praktikisht kalvari që duhet të heqë çdo pronar për të marrë pronën e tij aty ku mundet, se aty ku s'mundet sigurisht prevalon pastaj pjesa e kompensimit ose qoftë me para, qoftë me tokë në një tokë tjetër që trajtohet po nga ligjet e këtij vendi. Ajo po ashtu, ajo dosje është një në paktën ato 200 faqe se ndoshta mund të ketë pjesë tjetër që ne nuk e dimë, por para sa kemi parë, sa kemi lexuar, kanë parë kalvarin e vërtet të një të 6 familjeve dhe të 64 anëtarëve. Të lutem regjia që na nxjerri pak rrugtimin e ish 64 anëtarëve të 5 familjeve mos gabojmë, të cilët janë pronar, të asaj prone, të cilën përmes ligjeve të këtij shteti, përmes ligjeve të paktën dy qeverive, përmes vendimeve të paktën tre kryebashkiakëve,
përmes vendimit të paktën jo më pak se 7 apo 8 ministrave, 3 ose 4 në kohën e Zotit Berisha që e përfunduan procesin dhe 3 ose 4 të Zotit Nano që kanë qenë ata që e kanë nisur procesin. Pra, ky është kalvari që duhet tërheq, që duhet të heq çdo pronar dhe ka shumë prej tyre për të marrë pronën e tyre në Shqipëri. E gjitha kjo që kemi parë. Kjo rendi, si më thonë, nga vitin 94, se aty shoj që ka filluar në vitin 2006. Por procesi privatizimit. Kjo është procesi privatizimit, por procesi fillon që në vitin 94 me të gjithë vendimet e gjykatave, të komisioneve përkatëse, të presidentëve të Republikës, të ministrave të qeverisë Nano, të ministrave të qeverisë Berisha, të komisionit të kthimit pronave, të Edi Ramës Lulzimbashës. Pra praktikisht, sipas akuzës për cilën zoti Abi Maltezi gjendet sot në burg, edhe me aureolën që është ngritur, a thua sa është ai i vetmi pronar i saj toke, ndërkohë që ai është një nga 64 pjesë e atij territori, pra 114.000 metra. Praktikisht aty bëhet një gabim madh. Rezulton që sipas kësaj logjike të dosjes, zoti Abi Maltezi ka filluar që në vitin 94 duke korruptuar gjykatat, duke korruptuar më pas ministrat e qeverisë Nano, Pandeli Majkon, e ka korruptuar zoti Maltezi. Po ashtu zoti Maltezi pse ka korruptuar edhe zotin Anastas Angjeli. Mbas një ditë ka korruptuar edhe ish ministrin e turizmit Blendi Klosi. Pasi ka përfunduar akaparimin e këtyre tre ministrave, po sipas kësaj dosje, pra zoti Maltezi që është i vetmi njëri sot në burg, ka akaparuar edhe presidentin e Republikës së kohës zotin Alfred Mojsiu. Mbas i ka mbaruar me këta të fatosnanës, pastaj këtu ke Sali Berisha ka pasur më të thjeshtaj, se ishte vjerri kryeministër, dhe këtu pastaj i ka çuar Oert Bylykbashin, dhe Oert Bylykbashi me një kamzhik në formë nga ato që përdorin priftërinë të murgj, të cilët damkosin veten, ka marrë në drug Genc Rulin, të parin, më pas ka marrë Fatmir Mediun, ka marrë më pas edhe zotin Qiriazi, ish generalin, dhe disa e sa element të tjerë të qeverisë Berisha, për t'i detyruar këta me zor. Kur kam baruar me këta, ka ardhë puna kek Edi Rama, i të cilin dihet që zoti Abi Maltezi nuk e rrifte dot, por ati i ka dhënë 20% që zoti Rama e ka sot në si pron tek kompleksin e fjalë, ja ka marrë dhe ati lehen. Zoti Rama, madje nga që ka marrë shumë para, si pas dosis gjithmonë, a i vendosi ta firmosi a i kthimin nga truall, nga teren sportiv në truall, truall ndërtimi. Këtë e ka bërë kryeministri aktual i Shqipërisë Edi Rama. Edhe këtë Abi Maltezi sipas dosjes e ka korruptuar, i ka dhënë 20% e famshëm dhe më pas Lulzimbashën sigurisht e kishte në xhep, se Lulzimbasha ishte thjesht një zar në xhepin e Sali Berishës dhe në fund fare Abi Maltezi, ky kriminal i madh, vendosi të korruptojë edhe Rion Velia, që logjikisht edhe ky e ha lekun, edhe nga ky mori ca lendë ndërtim për ndërtuar ca pallate. Pra, kjo dosje me këtë verdikt të sotëm, rezulton që ky njeriu, i vetmi njeriu, pra Abi Maltezi këtë bërë këtë rrugtim që thashun. Tani, nëse ka njerëz të arsyeshëm në këtë vend që besojnë se kjo gjë ka ndodhur, atëherë ose jam çmendur unë, ose janë çmendur ata, unë mendoj që nuk askush nuk e ha këtë. Prandaj gjithë kjo narrativ që unë bëra të bën të besosh që kjo është një godi, ka një qëllim tjetër në çështje, që është goditja politike e zotit Berisha. Pse tani? Pse tani e do vim edhe aty thjesht them edhe pse pyetja është në të gjithë dosjen kushdo që ka lexuar, a mund të më thotë një element që tregon që zoti Berisha, kryeministri, është korruptuar sipas logjikës nga një ndërtues për pronën e dhëndrit të tij për t'ia vënë atij në dispozicion. Se kjo është logjika, pra Fatmir Bektashi ka korruptuar Abi Maltezin që ka pronën, ka korruptuar dhe Berishin që Abi Maltezi të merrte pronën e vet. Pronën e vet, jo të tjetërsonte pronën, jo të tjetërsonte terrene publike, kopshte, çerdhe, shkolla, parqe publike siç ka ndodhur këto vitet e fundit për t'i marr. Ai ka privatizuar me firmën e dy qeverive, me firmën e dy presidentëve po doni, me firmën e 7-8 ministrave dhe dy kryeministrave për të marr pronën e tij. Dhe sot një njeri, një pronar i lishëm, një nga 64 pronarët e lishëm të një prone, që është kthyer me konform gjitha ligjet e këtij shteti, akuzohet për korrupsion pasiv. Dhe për Sali Berishën, Sali Berisha akuzohet sot se kur ka diskutuar në një mbledhje qeverie me një nga ministrat e tij,
Zotin Genc Rulli, për çështjen e mënyrës se si duhet bëheshin pagesat për privatizimet e ish objekteve shtetërore, sa do duhet bëhej me para dhe sa do duhet bëhej me letra me vlerë, ka thënë do e lejmë kështu, dakord, dakord. Kjo është korrupsioni pastaj dhe në gjithë ndërhyrje që ka bërë zoti Sali Berisha. Unë mendoj që kjo është një farse madhe, unë mendoj që kjo është një dosje e cila tregon që pjesë të caktuara të SPAK-ut janë të korruptuara, jo e gjithë SPAK-u, sepse realisht ka patur dosje që duhen vlerësuar dhe mendoj që dosje që ka adresuar zoti Dumani, mos gabojmë, ka qenë një dosje realisht shumë shumë e mirë e trajtuar për rastin e zotit Ahmetaj, sepse aty u fut në themel, u gjetën të gjitha, si më thën, implikimet, është vazhdojnë implikim, por u bë i gjithë hetimi i plot. Kemi rastin e dosjes për shembull të sterilizimit, është një dosje qesharake. Natë është detyruar vetë kreu i SPAK-ut të ndërhyjë për ta korrigjuar sepse dosja është qesharake, është një dosje që praktikisht i liron të gjithë ata që kanë marrë pjesë në këtë. Ndërkohë, dosja me cilën sot Abi Maltezi ndodhet në burg, më besoni për këtë, cili don ndërtues në Shqipëri, që merret çdo ditë nga mëngjesi deri në darkë, me blerje pronash, me negocim pronash, me shitjen e pronave që siç bëhet që në grop, me gjenerimin e parave për ndërtimin e pallateve, duke shitur paraprakisht pronën, pra duke shitur tokën në ajër, po themi ose një jetë ndryshe shitja në grop, secili prej këtyre ndërtuesve, përfshirë edhe këta që zotërojnë televizionin ku ne ndodhemi, që janë ndërtaksa paguesit më të mëdhenj të Shqipërisë, me këtë lloj precedenti rezultojnë që nëse ata dalin kundër Edi Ramës, të shkojnë nesër në kokrë të burgut. Pra kjo është precedenti që është vendosur sot. Pse sot? Unë mendoj që një nga arsyet është që sigurisht nisja e aksionit opozitar, e dyta është bashkimi i faktorit opozitar të coptuar, sidomos mbas konfliktit të 8 janarit të 2022-shit, mos gabojmë. Dhe një moj element tjetër që me sa duket ne po e kuptojmë tani, javës tjetër, siç dihet ose siç pritet, do të ketë një gjyq i cili zhvillohet në Mbretërinë e Bashkuar të kërkuar nga zoti Berisha për shkak të shësimën të shpallës së tij non grata. Ka javës tjetër, nuk e di nëse do bëhet apo, po di që pritet të zhvillohet javës tjetër. Kanë qenë sot përfaqësues të ambasadës. Dhe kjo e ka rritur më shumë dyshimin që për të mos lejuar zoti Berisha një fitore tjetër. Është bërë në nxitime sipër kjo lloj shfaqje, simon kjo është shfaqje spektakolare, sepse një vendim që merret me datën 16 tetor, firmoset me datën 20 tetor dhe ekzekutohet 2 ditë më mbrapa, në një krejt papritur, krejt pa nxitim, ndërkohë që nuk ka nxitim, por mos më thon për pjesën spektakolare, të arrestosh Abi Maltezin si me qenë duke arrestuar një drug dealer në aeroportin e Rinës, si ndërkohë që ai po priste bashkëshortin që t'i kthejë nga Gjermania, ndërkohë që Abi Maltezi nga gjithë informacionin që kemi është ndjekur për gjatë gjithë ditës së ditë, ka qenë në një takim për mjedisin në Vlorë, më pas ka ardhur në Tiranë, ka shkuar. Mos kanë menduar që mos arratise. Fal, po si mund të arratise? Zoti Amaltezi nuk mund të arratise nga aeroporti i Rinasit nëse nuk do duhet të hypte në avion. Dhe nëse do të hypte në avion, do të ishte ose në check-in, ose në pjesën e duty free, siç e njohim ndeshë ku bëhet check-in i përfundimtar dhe hypet në avion. Zoti Amaltezi është arrestuar, ndërkohë që po hypte në automjetin e tij për të ardhur sërish në Tiranë. Qa nevoj kishte për të bërë të? Sigurisht që kjo të regon që është nevoj e SPAK-ut, ose nevoj e ty që i kanë dhënë urdhër SPAK-ut, për të bërë një shfaqje sa më spektakolare, që zakonisht këto kanë qëllime të goditjes politike. Se nuk po i futem pjesës tjetër që ndoshta edhe avokati mund të sqarojë, që po flasim për një çështje që në fund ditës, sikur të gjitha të jenë të vërteta, praktikisht kjo ngjarje është e parashkruar. Avokat, ka shkelje procedurale apo është gjithçka në rregull ç'është interpretimi? Jo, si e shikoni? Unë kam dëgjuar më tepër vëmendje debatin juridik, le ta quajmë në thonjza, pasi nuk ka qenë as debat juridik të gjithë këtyre ditëve të fundit. Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë është miratuar dhe më pas ka kaluar në referendum në vitin 1998. Nga vitin 1998 deri në vitin 2012, neni 73 ka ngelur i pandryshuar i kushtetutës. Më pas është ndryshuar në vitin 2012 dhe përfundimisht është ndryshuar në vitin 2016 me ligjin për reformën në drejtësi që është aktualisht. Ashtu si që ka qenë i vjetri, deputeti i ndalohej nga çdo prokurori e çdo rrethi gjyqësor që të merrej në ndjekje penale pa autorizimin e kuvendit. Madje i ndaloje edhe arrestimi i tij apo heqja e paligjshme e çdo lirie tjetër. Në vitin 2012 dhe më pas në 2016, siç është dhe sot, neni 73 thot tekstualisht që deputeti nuk mund të arrestohet ose t'i hiqet liria,
pra nuk mund të arrestohet, ose t'i hiqe liria pa autorizimin e kuvendit. Që do të thotë që kushtetuta është baza dhe, pra, në një katër, kur themi rule of law, ose shteti së drejtës, themi që ligji përbën kufitë, bazën dhe kufitë e veprimtarisë së shtetit. Që do të thotë që kodi procedurës penale, i cili është një ligj organik dhe i miratuar me 3/5, pra, me 84 deputete, ka dalë në bazë dhe për zbatim të kushtetutës. Që do të thotë që neni 288 dhe neni 289 e detyrojnë prokurorinë e posaçme që t'i drejtohet kuvendit me kërkesë për autorizim, sa herë që kërkohet arresti në burg, ose arresti i shtëpisë i çdo deputeti të kuvendit të Shqipërisë, ose kur kërkohet... Jo detyrim paraqitje. Pra, që t'i ndajmë 2 sekonda, se do dalë deri atë. Ose kur kërkohet kontrolli personal, ose kontrolli banesës. Çdo masë tjetër sigurimi, që është ndryshme nga aresti në burg, dhe aresti i shtëpisë, sigurisht që prokurori i prokurorisë posaçme, mund t'i drejtohet gjykatës, të paktën kështu thot neni 289. Madje edhe kur prokuroria e posaçme i drejtohet kuvendit me autorizim për arestin në burg, ose arestin në shtëpi, dhe kuvendi nuk e jep, prokurori mund t'i drejtohet gjykatës posaçme për të caktuar një masë tjetër sigurimi të ndryshme nga jo arestit në burg ose arestit të shtëpisë. Pra, për ta mbyllur si debat juridik, të paktën kështu siç e shikoi unë dhe shumica dërmuesve, sepse është një dispozitë shtërguese, do të thotë që prokurorët e çështjes kanë vepruar drejt dhe gjykata e posaçme ka vepruar drejt kur ndaj një deputeti të kuvendit të Shqipërisë është caktuar një masë sigurimi detyrim për të paraqitur në policinë gjyqësore. Tani, nëse ajo që hap debat është... Se tha Paloga pak më parë, po në qofë se do t'i kia shtetit, e që lirirë. Ajo, kushdo që thotë që detyrimi për të paraqitur në policinë gjyqësore, apo ndalimi për dalja shtetit, është heqje lirie, duhet të aprovoj njërë arestin në burg dhe arestin e shtëpis. Pastaj quhet se do çfarë quhet heqje lirie. Pra, deputetit, kur i është dhënë imuniteti, është dhënë për arestin në burg, arestin e shtëpisë, ndalimin apo arestimin. Ky është... Apo kontrolin e banesës. Çfarë do të nesër, avokat, në qoftë se Berisha nuk shkon? Tani ka dy momente. Nëse zoti Berisha nuk do të shkojë, nëse do të zbatojmë kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, tani po që duhet zbatuar kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, nëse zoti Berisha nuk do shkojë, duke qenë se ai është në cilësinë e deputetit, ai nuk mund të merret forcërisht nga punonjësit e policisë së shtetit. Në këtë rast, duke qenë se gjykata nuk do ta ekzekutoj dot masën e sigurimit, se do pyetet personalisht ai, pra disa veprime të cilat janë ngushtësisht personale, intuito persona, do thotë që prokurorët e çështjes mund t'i drejtohen kuvendit të Republikës së Shqipërisë për t'ju rënduar masa e sigurimit. Nga detyrim paraqitje nuk do t'ishte e çuditshme nëse do t'i bëje arrest shtëpie. Pra nëse zoti Berisha nuk zgjedh që lirisht, vullnetarisht të shkojë me dëshirën e vet, ashtu siç e kërkon ligji procedural penal dhe kushtetuta, më qenë se ka shumë rak, duhet të shkojë. Nëse nuk do të shkojë, atëherë prokurorët e çështjes, unë nuk e di se nuk jam prokuror i çështjes, as kam aspiruar ndonjëherë për të qenë prokuror, do të mund apo jo të kërkojnë autorizimin e kuvendit për t'i caktuar një masë sigurimi të ndryshme nga ato që ka zoti Berisha, kjo ngjelet për tu parë. Por ligjërisht forcat e policisë së shtetit nuk mund ta shoqërojnë në mënyrë të detyruar, se atëherë po që do t'i hiqej liria e personit. E jemi rikthyer në pjesën e dytë të emisionit. Do të ndjekim dhe një insert referuar po sot, ditën e sotme, Sali Berishës edhe në raport me çështjen e drejtësisë dhe prokurores së çështjes, çfarë ka deklaruar ai, dhe rikthehemi sërish me diskutimin në studio. Unë garantoj me lonajnë se do paguaj ligjërisht aktin e saj të ulët, antikushtetues, shkeljen flagrante që kjo i bën Konventës Europiane të Drejtave të Njeriut, për animozitetin, sentimenten, apo pagesen që i bën Taramballa, këto i din vetë ajo, duke mbajtur të konfiskuar për 3 vitesh dosjen e vendimit të gjykatës së lartë, vetëm e vetëm për të mbrojtur Taramballën si mbroj, si parzmore, që ajo të mos shkojë në gjykatë kushtetuese. I them se ti je turpi i drejtësisë, turpi i një zyrtarje, ti shkel
për interesa ndjeja emocionet tua të zotit din, çdo norm, çdo etik të funksionimit të një shteti. Turbi drejtësis, e ka konsideruar Sali Berisha? Jo, për mua jo. Jo, sepse, shiko, pavarësi se aji e anate mbun, ka arsye dhe veda. Unë nuk merë me politik. Politika është interes. Fundi e fundit, zoti Berisha e ka në burg dhëndrin e ti. Politik është e gjitha. Edhe në referimi që u bë bisedës sot, i referohemi shtetasit të akuzuar, ja Marë Bërmaltezi, si kur është një njeri personali familjes, me emrin Abi, Albi, nuk e di, edhe zoti Paloga ju referua në një formë, si kur ky është miku i gjithë shqiptarve dhe është në çdo familje si një personazh. Po jo, nuk është kështu. Ky në këto momente është i akuzuar. U tha që ka dy fatkeqësi, domethënë që është një pip i BG-jave dhe dhëndri i zotit Berisha. Në fakt janë dy fatmirësi, të cilat ai që në momentin e parë i shkëmbeu me një 3 deri në 5% të çdo familje pronare në të gjithë këtë pikë. Dhe këtu ka filluar e gjitha akuza edhe denoncimi ndaj atij në përfitimin prej 3 deri në 5%. Tani regjia, vetëm një sekondë, regjia të lutem në leqë pasurit e sekuestruara, të ja marë Bërmaltezit. 3 deri në 5% i ka marë vetëm për përfaqësim juridik. Çdo thotë. Nëse i ka marë. I ka negociuar. I ka përfituar më 5.2. Si i ka përfituar? Po nga 3.5%. Me çfarë mënyre? Si përfaqësues juridik. Me i ka detyruar këta njerëz që të japin me zor? A, të lutem tani. Nëse ka një përfaqësues, sa i merr një pronë më? 5% i merr? O zotëri, edhe një herë para. Jo, më jo. 3 deri në 5% nuk ta fal njerëj një pronë se i avokat. Por edhe një herë para, cili nga këta ka ngritur pretendimin se i ka dhënë 3 deri në 5% ndaj Maltezit? Të gjithë janë në dosje. Kush e ka ngritur pretendimin? Disa prej atyre thonë që i kemi dhënë këtë pjesë. Po pretendimin pse e kanë dhënë më? Përfaqësim juridik. Po pikërisht pra. Atëherë. Po nuk ka më bindje. Kanë kundërshtim ata për këtë gjë? Po jo, mora ata mund të mos kenë. Po si ka dyshime të spaku sepse ata kanë përfituar pronën. Dyshime për çfarë? Tani unë jam prokuror i çështjes. Po pikërisht pra. Unë kam lexuar një dosje. Po se s'mund. Dhe dosja thotë, shiko. Unë kam lexuar një dosje dhe dosja thotë mbi bazën e 3 pikë deri në 5% që u ka marr në pronë. Pra, ky ka fituar. Me vllai, po nuk mund të ketë 5.2 milion. Është shtrënguar dikush për këtë 5.2 milion është fitimi i gjithë kompleksit. Fitimi është 175 milion. Au. Është më pas, po edhe 175 milion i ka vënë për fitimi ekonomik të dyve. Nuk është të dy, është gjithë të tyre. Ky ka përfituar. Okej. Dakor, atë sigur. Pyetja është jo dhe sigur. Jo më 3 deri në 5%. Tani avokati që fiton, përfaqësues juridik që fiton 5.2 milion euro. Po kush je ti që përcakton se sa do të fitojmë? Po nuk e përcaktojmë orë. Po pikërisht pra. Në bazën e asaj që ka kuptuar, nuk jam unë. Po këtë po them, po kur lexoni gjë, kur lexoni gjë e kupton se çfarë do thotë? Po e kuptojmë. Po atëherë? Po 5.2 milion. E di që nuk kemi më komunizëm, po jemi në tregun e lirë. 5.2 milion. Po ora i mund të fitoj edhe 52 milion, ti nuk përcakton termin. Okej, jemi në një diskutim. Po si, okej, mos mund të shkosh. Mua më duket shumë, sepse 5.2 milion. Po s'ta ka marr ti, më e ka marr gjithë aty që ka dhënë me firmë. Prokuroria e posaçme për të ardhur në ndihmë. Po jo, jo, po jemi në se ndihmë. Po ka ngritur pretendimet e fare. Po duket më nuk ka asnjë gjë. Po sa se ka ngritur pretendimet. 3 deri në 5%. Po ti deklaratat e atyre zotrime më që kanë thënë ne kemë dosë ti apo ti sepse do na përkaj ka qef. Po sepse ai ka marrë ti përsipër dhe ata nuk ja kanë fal ti, ja kanë fal nevojës që ka patur për të zhvilluar procesin. Po çan nevojë ka procesi për nevojë. Ka pasur një kontratë ndërmjet. Po jo më 5% avokat. Ka një rrugë di ti mos e kuj, ja kanë falë ata, më kush je ti që përfaqëton për gjykon? A mund të bëj tregun? Sa ke çmimin ti? Shiko, nuk e kam unë çmimin. Unë jam. Nëse ke çmimin, mos diskutosh se çfarë kanë bërë ti atë me letra të mirë. Sokol, ja ta shpjegoj. Ata mbaroi unë një herë. Po ta mbaroi unë. Po ta përfundoi. Po pse që kam lexuar? Po 5.2 milion, më mund të fituaj 52 milion, ku e di ti? Ato prona i ka prap, mund i rishesi, mund fitoj edhe 150 milion tjera. Po se deri tani po thoshin, është një gjyna që ka përfituar një pikë të 64. Kush e tha gjyna? Tu e më gjove. Paloka, fatkesia, fatkesia e Paloka, familja Begeja dhe... Paloka e tha tjetër gjë. Fatkesia është këtu të kesh një pronë dhe ta marrësh atë me zbatim gjithë ligjeve të këtij shteti, është fatkesi. Dhe fatkesia tjetër është kur shto që këtje dhëndri i kryeministrit, dhe të fitosh o t'i bledo 5.2 milion dollar si një përfaqësues juridik vetëm për një copë. Po nuk të di gazetarun, të di komunistin. Po ska lidhje me çfarë komunisti, ku ju komunisti këtu. Sa para ka fituar prona vetëm.
Por disa ndërtues, disa ndërtues ndërtojnë çdo ditë tu dhe fitojnë sa do çepi. Po ti, po ti. Po po gjykove kështu pastaj tek themi ke sistemi. Po jo më jo, ti ke 10 lekë kur po. Por jo më jo, se kjo 5.2 nuk është pronë ti mo, o zotri. Po shfitimi nga biznesi që ka bërë më. Pronë të tjerëve të cilët ti ka marrë. Te kujt të tjerëve? Kush është takuar? Përfitim. Si e ka përfituar? E ka përfituar duke bër marrëveshje me ta mo zotri. Jo duke detyruar ata. Jo duke jo vjedhur atyre. Nuk ka vjedhur mo, ja ka prokuroria e prokurori drejt dyshimit. Gjykatësi i Lamar për Maltesin. Pra, drejt bashkimit ne është dyshim këtu, po jo mos ka lidhje me burrin. Po s'është biznes, por ky është vetëm përfaqësuesi juridik. Po ku e di më shumë në zhurmë? Jo, ai ka marrë tjetër, ka marrë, ka negociuar edhe pjesën juridike, edhe pjesën e ndërtimit. Ai zotria vetë. Ta. Dhe ka marrë si përsim sepse ata s'kishin mundësi ta bënin, ndër ata njerëz që mund ta bënin. S'kishin mundësi se gjithë ata kishin tekur. Kishin gjithë ata kishin tekur, dhe ky mori me përgjigje që kishin te. Sa ishin jashtë shtetit, po po. Po. Mirë, mirë, shumë mirë. Ndoshta ke lexuar dorë. Ka një kontratë ndërmjetësimi. Po ta ta përfundoj. Ta vetëm të përfundoj lojën. Po, kam dhe pesë mënyra se si e kam pa të gjithën këtë në të cilat janë shumë shkurt. E para një herë zoti Berisha në këtë rast ka humbur atë që të gjithë e kanë ka qenë simboli i informacionit. Ka 6 ditë që ishte në qarkullim dhe ndalimi i Jamar Bërmaltezit. Edhe i biznesmeni tjetër, po i vetë zotit Berisha, nuk merremi në këtë pjesë, merrem vetëm me zotin Berisha. Kishte që në datën 16 që i është drejtuar SPAK-u gjykatës. Vendimi u mor në datë 20, arrestimi u bë në datë 21. Nuk po i hyj fare diskutimit pse e policia e bëri në datë 21 apo pse ta u lan balla në një moment donte ta arrestonte patjetër në aeroport. Kjo është çështje tjetër fare. Tani zoti Berisha në 5 ditë nuk e kishte këtë informacion. Ose e kishte dhe po e përdorte në mënyrën e vet. Zoti Berisha në 5 ditë nuk e kishte një informacion që vet në mënyrën personale, ai për cilën ne po diun e kemi adhuruar në mënyrën dhe cilësinë e informacionit që ka pasur për shumë vite, ai nuk e kishte këtë informacion. Pjesa e dytë është që pikërisht vim te pika që nuk e nje këtë si procedurë dhe tani hym tek e fundit në alibin. Kush do ta shoqëroj zotin Berisha, edhe sikur parlamenti ta jap të drejtën e shoqërimit të tij? Cili nga policët? Cili nga policët do ta marri, sepse zoti Berisha tha unë nuk e njoh procesin. Sepse ka patur një gabim, dhe unë jam 100% i bindur pavarësisht argumentimit tënd. Ka patur një gabim sepse një njeri i cili ka konsumuar pushtetin më të madh politik në këtë vend prej 33 vjetësh, një njeri i cili ka qenë 2 herë president dhe 2 herë kryeministër, nuk mund të shkojë dhe ka pasur gjithkohën drejtimin e opozitës në këtë vend, nuk mund të shkohet kaq thjesht si çdo njeri tjetër për atë që i ai nuk është babai i kombit, më burrë. Po jo, më nuk po e them si babai i kombit. Po tani shkum për Ben Ahmetin tani në parlament të dhënë tani për një sigurinë arrest në Burg, më burrë. Po nuk ka lidhje me atë. Po patjetër më. Që në mënyrën që në mënyrën e asaj, duhet shkoj mendimi im, ti je jurist, ti e mendon ashtu, çdo njeri mund të thotë ja dhe bledi si thotë, jo më, t'ja japim 10 milionë euro. Gjithë secili ka mendimin e vet. Po koli, po flasim për biznes, më nuk po them unë jomun. Biznes logjika më. Kontrata ndërmjet me zotëri parashikohen në kodin civil të Shqipërisë. Në qoftë se e ke parasysh çfarë është. Në e di më e di. Po nëse e di pastaj citoj, mos bëj analiza që bën zakonisht. Po analize 5.2 milionë një këshilltar politik tani. Po kush e di që përcakton sa përfiton tjetri? Po mënyrën e një banori këtij vendi ku 5.2 milionë ku e di unë? Është prona vetë. Po është prona vetë. Nuk është prona vetë mordial. Këtë do me thënë ti dhe të tjerët. Nuk është prona e vetë. Është prona që i ka marrë në bazë të dyshimeve të SPAK dhe SPAK këtu insiston. Kjo 3-5% që i thot SPAK është forma e korrupcionit. 5.2 milion euro që zotria ja u ka marrë të tjerëve. Sepse e gjithë prona pasaj kur është futur në biznes, biznesi është një tjetër gjë, në biznes të dy ata së bashku kanë fituar 175 milion euro si pas SPAK, ju si pas meje, se unë jam, unë vetëm dosin kam lexuar. 175 milion euro të dy si biznesmen, të tre biznesmen, sepse ajo firma ka tre biznesmen më sëndaj, ajo është një tjetër histori, nuk merem unë me lejet e ndërtimit, është i tokë lejet e ndërtimit, aty e në biznesin e për vete e kam lerë apartamentin sa duash. Në këtë pikën, ky ka qenë trashëgimtar, ky ka qenë përfaqësues juridik i trashëgimtarve, i njërit prej trashëgimtarve.
Po i njëjtë bënte 5.2 milionë i njëjtë. Po i njëjtë më të prezantuar. A ka maksimalizuar fitimin, ja marr për Maltezi duke marr për fajsimin e gjithë personave të tjerë për shkak të lidhjeve që kishte me politikën. Se kuptoj termin çdo thot maksimalizuar. Duke kërkuar 3.5 deri 5%, pra kjo është çështje që po sigurt ti kishte thon dikush 20%. Po 30%, po 20%. Se ndalon. Sepse po flasim ligjore, po pranvera. Po flasim për kontratat të ndërmjetme, të cilat janë të parashikuar në Kodin Civil të Republikës së Shqipërisë, të cilat secilet janë dy palë. Çdo skem pastrimi bëhet nëpërmjet një kontrate të caktuar, edhe këtë besoj që e dini apo jo. Ne jeni si gjendetë. Jo nuk e di. Keni rasti konkret apo tjetër që kam rasti? Ai rasti Bajrave që ishin pastër? Jo, rasti i Kastrotis Maile. Po lera Kastrotis Maile. Çfarë ta lë? Për shembull. Çka ka Kastrotis Maile? Ja, un po ju them që në fakultetin e drejtësisë, rasti më tipik i pastrimit të produkteve veprës penale, parashikuar nga një 287 i Kodit Penal, është një nga figurat që parashikon 23 elemente të anës objektive. Dhe përgjithsisht pastrimi i produkteve veprës penale maskohet në kontrata të ligjshme, madje paguhet edhe tatim fitimi, edhe tatim i vlerën e shtuar. Këto para ku i ka marrë ky që i ka investuar? Unë nuk jam prokuror i çështjes. Po kurse prokuror mos bëjnë interpretime kot, se të ndje dhe jurist. Unë si avokat më. Po shumë mirë, pra, sapo avokat mos bëjnë analistin. Sapo e the, që është parashkruar. Po ju thash, kjo është e fundit për mua, për mua ju thash, e that, sikur të gjitha është e parashkruar. Nuk është e parashkruar. Ose po tisha pa argumenta, unë do thoja që kjo gjë është e parashkruar dhe unë a është e parashkruar apo jo sipas gjykimit tuaj? Unë mendoj që ka një pretendim që kjo është e parashkruar, por nuk dua që kjo të, e di çfarë, unë nuk dua që kjo të parashkrohet. Unë dua që kjo të hetohet. Është apo jo? Nuk është e parashkruar. Unë dua që kjo, jo, juristët thonë që është e parashkruar, por unë nuk dua të jetë e parashkruar. Unë dua që kjo gjë të hetohet deri në fund, sepse vetëm në këtë mënyrë do kuptojmë ose kam un gabim që pretendoj që SPAKU është në pjesë të dërmuesve të saj një organizatë parapolitike në shërbim të pushtetit, ose vërtet është ajo që thon pjesa tjetër, që SPAKU është një strukturë e cila po jep vend drejtësinë e merituar. Pra, dyshimet deri tani, pa mënyrë se si është vepruar, për mungesën e provave, për mungesën e fakteve, për interpretime komuniste, për marrjen të një pronari, të futet pronari në gjyq pse ka marrë pronën e vet në bazë të rregullave të këtij shteti. Jo, është ndryshe, ky vodhi kushurin të morbur dhe ja mori, nuk mori pronën e vet, po si mund të mori, po ti fuqin të çdo kushurin. Po shko pyetaj kushurin. Ku vodhi? Po patjetër. Po s'ka ata se merrin dot kurmë valla, kështu është në të gjithë Shqipërinë. Nuk e merr dot kur dikush të ditim, të merr 5%. Po jo më di ku ditim. Jo, vetëm po kjo është interpretim shumë. Jo vetë parashkruar. Jo vetë that, e para është e parashkruar që s'është. Ju vetë thatë që ka patur një... E fundit thonë që është e parashkruar, po nuk e... Mos më intereson kjo. Ju thatë që ka patur një përpjekje, të vazhdueshme me qënë nga Ana Sasangjeli, djerë sa... Jo përpjekje me ka vendime, përpjekje është tjetër gjë. Vendime që veritare janë akte që i ngelen shtetit. Po pra, dhe përmendin dhe Zoti Paloka pastaj, përgjën së rullin e Fatmir Mediu, të cilët nuk e njefnin këtë trashëgimtarin, tash e njohin gjithë, jam Amer Maltesin, atëherë dy antarë të qeverisë nuk e njefnin që ky është trashëgimtari. Po ata e njefnin ata. I relatuan Zotit Berisha, që kemi gjetë një formulë. 20% do të jetë me lekë, dhe 80% me letra me vlerë. Ai parashikon ligjin këtë. Gjetja fantastike, ligji i shtetit për shtat Zotit Berisha. Zotri, ligji i shtetit parashikon 2005. Se ka qenë deputet o zotri. 2005. E parashikon shtetin ligjin apo jo? Të dëgjova. 2005. Jo, nuk bë, jo, ose jemi përgjigje, bëj logjikën tamam. 2005, 2009, Berisha, kjo është ndërë politikë, kjo është ndërë gjithë aparatin shtetëror. Kjo është interpretim për i natëqarin dhe si Berishës të emunë. Që shkojnë funksion, zotit jam Amer Maltesi. Dhe tani, Berisha ka një hapë, sepse i ka dy ngjarje shumë të rënda, ka ngjarjen e Gërdecit, që është në hetim, dhe ka ngjarjen e klubit Partizanit. Berisha, gjithë betej, u mendoj që ti ke gjithë betej, banale politike, nga i nati me Sali Berishën, kjo është interpretim. E ka patur për ta marrë peng Partinë Demokratike, do të bësh retorik personale, banale, për inatë personale, me shtetet e bashkuara të Amerikës që të ka shpëtuar njëherë nga buku duke bërë deputet. Edhe dhe dikush më thotë që ti je mosmirënjohës, ku ke perceptimin im? S'ka mikun e zotrit. Ku ke perceptimin? Përballë me drejtësinë, me ortakun e Sali Berishës Ilir Metën. Po. Se sot ata janë ortak. Atëherë ishin kundërshtar dhe unë isha për blas. Me Ilir Metën për Sali Berishën, kam dalë deputet nga buku. Unë mendoj që votën e Malsisë të Gjakovës, ti mund të bësh Meta jonë. Unë mendoj që ti je bashkon Gjiri Lalzit. Ti nuk ke analizë si deputet. Bashkon Gjiri Lalzit. Tani Berisha 2004
2004, 2005, 2009 ka përdorur gjithë aparatin shtetëror në shërbim, në shërbim të saj gjë. Po ditë, që duke kërcyer po ditë çka kanë ndodhur brenda shtetit. Po vallën popullore këtë çështje. Po shumë mirë këtë. Po unë nuk bëj për shkak të politikës si ti, as si Berisha, as si Gazmarrë, Marineta fundit. Sepse prandaj po përdorur për interesat e familjes. As nuk bëj kalin e Trojës si vendi. Që nga 2013 ta Berisha po bën kalin e Trojës të shkatrimit të opozitës për të bërë ujdi me ata që bën ujdi, me ata që bën 2008-ën për të bërë një regjim, një regjim të cilën shqiptarët duhet ta harxojnë sot. Sa herë kanë deklaruar Berisha, Paloka që do ngrihemi në kamp e ta harxojmë regjimin. Të gjithë skenarët e parlamentit ishin me të qëllim. Për të godinë për çështje. Pra kjo është çështja, sepse Paloka foli për skenar. Dhe ti je shqiptar i Palokës, merr pagën të Berisha të syri, shumë mirë bën. Shumë mirë bën. Edhe aty kinon gata, nuk po të syri. Po pra, dhe tani kemi një Berish. Fal. Kemi një Berish. Se di që ishte emëruar pas dorë i Amerikës. Ka dy janarë, ka dy janarë. Shumë urime për detyrën. Ka janarë, ka janarë. Shumë urime për detyrën. Zinxhiri i komandues të gardës që nuk lejoi drejtsinë, që nuk lejoi drejtsinë të vendën dhënë drejtsinë, pra pengoi për detyrën. Pengoi fletarresit të prera për zinxhirin komandues të gardës. Dhe ka janarin që të sulmoi Partinë Demokratike, e aty nuk shkoi. Deri edhe për partinë me shumë vonesë, shkoi pastaj për të llogari. Tani problemi është këtë thjesht. Tani gjithçka ka dalë sheshit, ju jeni tërbuar, kjo është e vërteta. Dakor. Po po, dakor. Kjo jeni tërbuar, i shëpëni Berisht, do të më shkoj deri në fund me Berishën, deri në argumentin. Shumë mirë. I ke argumentin e Berishën, por problemi është këtë thjesht drejtësinë, mund ta pendoni më. Mund ta pendoni më Berishën çotri. Je shumë lart në argumentet. Po jo, Berishën mund të mund ta pendoni më as me Berishën, as me Gazbardhin, as me Edi Palokën, dhe as me asnjë nga ata, të cilët i shërbejnë renegat, që i shërbejnë regjimit, për ta thënë ne që jeni peng të regjimit. Shumë. Në fakt tash ka dalë, kush është Stali Trojan, kush është Stali Berisha dhe ata që mbështetin Stali Berisha. Nuk e thashun. Po pra, kjo është e vërteta. Nuk e thashun. Nuk jam zëdhënës. Ata zëdri, ti pas kemi kurrë zëdhënës në ambasadë ose te prokurori i produktit të vetës penale, urime i vëmendarisë kriminale. Për këtë ne akuzon të dy, edhe Bektashi, edhe zoti Jamaber Maltezi. Tani këtu je i pa informuar. Kan dy akuzën, ato drejt tani ta shohim na sa argumenta kanë, sa prova kanë. Sepse je i pa informuar, kemi dyshime të arsyeshme. Analizën politike nuk e keni bazuar. Vetëm keni ju që nuk e mbështetni SPAK-un zotri. Ju keni vesh të kam SPAK-un. Partia Demokratike ka mbështet SPAK-un e mbështet për çdo që ka dalë ndoshje, le shkoj të jap llogari për para drejtësisë. Dhe cili ka shfrytzuar pushtetin tani? Apo pozicionin politik që ka bërë për të pasuruar. Se e ke dëgjuar që bëri misionin pa. Nuk mund ta kesh debatin personal me mua. Jo, jo, nuk është debat personal. A ke çon ai është një qëtësi që më ka dhënë që më ka dhënë zotë o e kapa ty kur e themur kjesh artisht kjesh artisht do të thot është ndër zëtëri takor unë nuk e qëj një kam si ty qëj në dy kam ty të bëjmë me kështu një kam në rejnë avokat ke ke argumente po e kam argumente shumë po edhe të lutem regjia po ti ke qëj një kam unë ke qëj një dyja me treja me dy me treja treja në futë mrena të lutem zotëri ta ndalëm çështjet personale ndalemi pak avokat tek pasuritë e sekuestruara të Jamarbër Maltezit janë këto të cilët lutem regjis na ndihmoi të nxjerrim pak edhe në splitter për t'i lexuar tamam 16 pasuri të paluajtshme 3337 metër katror apartamente 6 llogari bankare në vlerën e 250.835 eurove 45% kuotave të kapitalit themeltar të shoqërinë Homeplan SHPK 100% e kuotave të Magnet Imo SHPK dhe 60% e kuotave Magnet Gym and Fit. Këto janë pasurit 5.2 milionë. Problemi është i tillë. Nuk ka asnjë gjë të kundraligjshme që të ketë një kontratë sipërmarrje midis një pronari trualli dhe një shoqërie ndërtimi. Dhe këtu nuk ka kurfare asnjë gjë të paligjshme. Ajo që bën SPAK-u dhe ngre dyshimin e arsyeshëm të bazuar në prova, sepse deri tani janë persona nën hetim dhe nuk janë të pandehur. Nëse do mund të marrë të pandehur apo jo, nëse do më pyesni mua dikush, sigurisht që do t'i marrë të pandehur, për aq kohë sa ka nxjerrë një masë sigurimi, praktika e ka treguar që i kanë marrë të gjithë të pandehur. Pra, siç e thashë, për të mos rënë në përsëritje, të bësh një kontratë sipërmarrje nuk ka asnjë gjë të paligjshme. Ajo që ngre dyshimin e parë është kontrata e ndërmjetësimit, atë që e nisi Sokoli, kontrata e ndërmjetësimit midis shtetasit Jamarbër Maltezi dhe bashkëpronarëve të tjerë. Dhe kjo kontratë ndërmjetësimi thot 3 deri në 5% të pronave dhe të gjithë sipërfaqes takuese të bashkëpronarëve. Dhe si pasojë e kësaj janë përfituar rreth 5.2 milionë euro. Tani nuk ka asnjë kontratë
në teritorin e Republikës së Shqipërisë, që të japë 3-5% të pronës. Sa janë, mesatari? Pra, bëhet një, nuk ka kontrata ndërmjetësimi me sipërfaqe. Përgjithsisht, bëhet një tarifë për fajsimi, e cila shkon nga 3 deri në 10.000 euro në rastin më të mirë. Pra nëse po flasim për një studio avokatie, e cila do ndjekë nga fillimi deri në fund të... Pra, edhe nëse flitet për sipërfaqe shumë të mëdha? Për fajsimi, dokumenti njështë, mund tjetë 100 metra... Jo, e kam validi me ato qka ti përfiton. Pra, mund tjetë 100 metra, mund tjetë 100.000 metra, mund tjetë 1 milion metrë katror, një lej sheshin të nëzire, një lej ndërtimi. Pra, i gjithë dokumentacionit të nëziret njësoj. Që këtu fillon e para. E dyta, se si ky shtetas ka hyrë dhe ka përfituar me 60.000 lekë të reja, një shoqëri në masën e 60% të kuotave, dhe në pas ka mundur që të zhvillojë dhe të investojë mbi pronën e vetë. Me gjithatë, për mos bërë avokatin e prokurorve, se kjo është bezdia më e madhe, unë e dëgjova në këtë studio që drejtusi i prokurorisë të posaçme, që nga njeriu që e ka drejtuar më së miri prokurorinë e posaçme, ndërkohë që kur është ngritur kjo çështje dhe kur janë arrestuar këta, drejtuesi i prokurorisë së posaçme paska fjetur gjumë, se kështu i bien në këtë lloj retorike. A do të shpjegoj si funksionon reforma e drejtësisë dhe pavarësia e prokurorëve apo e di? Pra, që mos të hyjmë në debatin për reformën drejtësi. E di besoj që prokurorët janë pavarur në çështjet e tyre, apo jo? Apo thjesht që ta dish. Ndoshta nuk e di. E dini edhe juve që ka edhe një mbledhje të çdo të hane? E dini këtë pjesë apo jo? Po, po. Çdo gjë bisedohet dhe diskutohet. Po, po, bisedimi dhe diskutimi dhe vendimarrja janë dy gjëra të ndryshme, apo jo? Diskutohet mbi ecurinë e çdo procedure. Por që prapë çdo prokuror i pavarur do të ishte respektuar dispozitat ligjore. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës do të kishte një reagim. Ç'po duhet mua kjo? O jo, po më duhet mua si qytetari, çaj prokuror apo avokat në Amerikë apo në Shqipëri. Si qytetari i këtij vendi më duhet, sepse ata. Po ambasada italiane, çka ka thënë për këtë gjë? Janë investitori më i madh. Çfarë pastaj? Çfarë pastaj? Jo, më investitori më i madh është fondacioni i Soros. E bëhet me zotin Hakaj. Do prisni që tregoni muesin, të paktën me mua, mos e bëni. Shumusin, po mundon të kuptoj diçka më shumë se jurist. Ai për zhurmës ka ardhur. Po duhet të përgatitet për zhurmë tjera sepse do të kesh probleme të tjera me familjen Berisha, shumë shpejt e përgatitur për zhurmë. Po me zhurmë nuk fiton asgjë. Dhe mos e përmend ku i mos mirënjohen ti. Unë jam mirënjohës Malcis Gjakovs, zotri. Sepse jam aq mirënjohës, unë sa të përmend. Asgjë, lutem mos ndalemi në akuza personale. Ti s'di pse je këtu njëherë. Në rregull. Nuk ti ke ardhur si mercenar për të shërbyer asaj pakë si gazetar. Pra je një mercenar. Faleminderit. Faleminderit. Dhe i përmend ti tre kamat, kamën më e fundit mbrapa. Do të thonë deri tani të pak nga ajo që kam ishte dakor, shumë faleminderit. Jo se ti përmend. Jo shumë faleminderit për përmendjen. Ti përmend. Cilët mund të vendosen, por nuk është faji jot. Sa mund të jetë, lutem. Nuk e di. Nuk është faji jot. Numrin e të arrestuarëve të cilët janë përfshirë. Mund të ketë sërish emra të rëndësishëm. Do të thonë që ta saksoj se nga kakofonia. SPAK, do të thotë saksimi i informacionit të shkruaj. SPAK i ka kërkuar gjykatës së krimit kundër krimit dhe korrupsionit edhe të paktën 15 fletë arreste në lidhje me këtë çështje. Se çfarë vendos GKKO-ja është një tjetër histori. Kjo e kam si informacion në lidhje me këtë dosje. Kështu që tjetër gjë se çfarë do të ndodhi në atë ka pasaj GKKO-ja në të gjithë mënyrën e vetë, sepse kërkesat janë bërë në fund javë, gjatë fundit të kësa jave, si që ishte kërkesa që në të hënën për zotin Maltezi dhe zotin Berisha, dhe vendimi u dha të premte në mëngjes, nga GKKO-ja, tjetër gjë që u ekzekutua të shtunën në mbrëmje. Kanë vajtur kërkesat të reja, jam shumë i bindur që... Brënda kësa jave... Ja, të se di pse. Aja jo është çështje në GKKO-s se kur i merr në shqyrtim. Mund t'i marri brenda 5 ditëve, mund t'i marri brenda 7 ditëve. Mund t'i marri brenda 10 ditëve. E mbaj mend, ja marr për një pjesë të tyre, domethënë në mund edhe të mos i konsideroj si të pandehur në këtë çështje. Ë, gjykata ka pavarësinë e saj. Jo çdo kërkesë që çon SPAK-u kalon. Për shembull, do të cilja një gjë në vëmendje. A di sa ka ndetur çështja Armetaj në GKK? E çoi SPAK-u dhe ndeti 22 ditë. A di pse?
sepse gjykatësi i çështjes i thoshte duke par po atë material, i thoshte ky është i ndërlidhur me një numër të madh biznesmenësh dhe duhet sjellësh edhe të tjerë në, ndjekje penale. 22 ditë. Më së fundi ata avokati atë... më i madh i Ahmetit ishte vet Berisha. Gjysmën e konferencës për tipe kishte për Tigrin. Jo, ma avokati më i madh ishte Edirama, i cili në të njëjtën ditë i dha Berisha. Ja, ja. E ke dëgjuar Berisha apo? Ja, Berisha e mbrojti për tjetër gjë, po. E mbrojti për tjetër gjë, pra, sepse është pjesë e grupit në të njëjtën ditë. Deklaroi Nuri që ai Çiko Tigri, Zeni, gjithë bashkë janë aty. Sot Arben Ahmetaj. Prandaj thash unë, nuk thash kot Kali Trojës, për shkatuar presidentin mund të marrë. Berisha për hallet e familjes vet zot. Në çdo vend të botës një azil politik, vetëm për atë deklaratën e kryeministrit të vendit, që unë shpresoj mos ta bëj me të tjerët, jo ai, po as zoti Berisha. Mos u japi mundësi më për azile politike dhe për mënyrën e largimit, sepse në të njëjtën ditë që kryeministri i vendit tha, mos qofsha unë gjykatësi jot, aty t'ju bëj një kontroll të shtëpie, nuk ka asnjë gjyqësor të pavarur në botë që nuk ja jep të drejtën e një azili politik. Zoti Breku, ata janë të shqetësuar të tre bashkë, sepse thash në fillim bisedës, trekën që i Bermudës është bashkë. Ora, po t'i vëmë në peshore, a duhet... Në momentin që do ik Berisha, dhe Meta do bjerë dhe Rama. E ke parë urimit që i ka bërë Rama, zotit Berisha, për ditë linja, për jo? Shiko, më ka bërë dhurat mandatin e 3 dhe po punon për mandatin e 4. Ta shme kjo kohë ka maruar zotri. Po, nuk ka ma. Ta jo të të shohim. Politika, po do të them vetëm një fjalë. Spaku do të lirojë shqiptarën nga kthetrat e trekëndshit Bermudës. Tani. Kjo është e vërtet. Shiko. Dhe do të shkojë gjerë në fund, kam besim absolut, do të shkojë gjerë në fund. Një fjali kam. Sepse ka gjetë fillin Arianës për të zbardhur të vërtetën e 33 vjetëve autokraci, kleptokraci, thuj çfarë të duash ti zotri. Okay. Sepse ka qenë një neodiktaturë ndërtuar mbi themelet e diktaturës. Duke qenë se je politikan, unë nuk merrem, domethënë, hulumtimi im është vetëm në krime dhe nuk në politik jam amator, nuk. Po pra, unë por kam dëgjuar sot zotin Bardhi, edhe ai më pëlqen shumë. Po ta ndjekim deklaratën. Ta ndjekim deklaratën e Gazmen Bardhi dhe rikthehemi sipër për ta komentuar. Kufizimi i lirisë së lëvizjes së zotit Berisha pa autorizim të kuvendit është një shkelje e rëndë kushtetuese që ngre pyetje të forta mbi arsyet e nxitimit të SPAK. Personalisht do të votoj në favor të çdo kërkese të organeve të drejtësisë që do të vinin në kuvend si shenjë besimit tim se askush nuk duhet qëndrojë mbi ligjin apo të gëzojë një status të veçantë në raport me secilin prej votuesve tan. Mirpo, nëse shkelja dhe nxitimi i SPAK për të mos respektuar procedurën e detyrueshme të kërkuar nga kushtetuta në këtë rast ka patur si qëllim të krijojë perceptimin e rrëmë të zhvendosje së betejës opozitës nga një betej kundër regjimit Edi Ramës në një betej me drejtësinë, dua të siguroj që ky skenar do të dështoj. Ne, deputetët e opozitës, nuk kemi betej me drejtësinë. Ndoqëm deklaratën e Gazmen Bardhit. Një fjali i se nuk marë, do t'ja lëtë kolegve të plasin. Shiko, që a thotë zoti Bardhi si pas meje? Po jo si gazetar, kure kam parë, si im djekës, amator në televizor. Zoti Bardhi thotë që unë të vi në kryet të këti vëndi, ja u japë unë Berishën, do votoj, edhe ti fut Ramën Burg, do futësh këtë, edhe kjo i blen sa zoti Berisha. Ka vlerësim maksimal. Po zoti Bardhi kujton se në mënyrën e vetë vjen edhe se kuptova. Unë do e ngrej dorën, tha, për sikur kjo, por ti duhet bësh 1, 2, 3, 5, 7, sikur e kishte vënë njëri aty për të vënë në kandar se kush duhet të shkojë në burg dhe kush nuk duhet të shkojë në burg. Janë të çuditshëm, po kjo politika është humbje ditë të të. Si dhe në parlament se do ta votojmë. Po është tjetër gjë ajo e parlamentit, ai ishte një gabim i madh, ne e shprehëm 4 herë, nuk ka lidhje për mua në po zoti Bardhi më pëlqeu që 1 2 3 4 dhe erdhi pikërisht. Se po pritej me shumë interes deklarata e Bardhit. Po shumë, po u mendua 24 orë pas sa zgjuar që ishte. Domethënë, ne jo u japim Berishën me votat tona në atë grupimin e vet. Por tha, na duhen 10 nga tut. Do më dhënë, e kishte vënë atë që ne, në fakt, gjatë gjithë kohës në SPAK, e kemi vënë në diskutim, sepse nga opozita tre dosje ka një. Zoti me diu. Po, ja, këtu zoti... kemi
Zoti gjithë Mediu, persona të dënuar në hetim, të ata, pandehur nga spak të nga momenti që, krimit. Të gjithë ata që ke aty janë pak, nuk me ata që janë në hetim. Këto. Ja, në etim, Meta Beqa Damjani, Sali Berisha, Jamarbri, Klodian Rije, Pajsa Fegjici në hetim mundet, dhe të pandehur. Shiko, jo, është Olta Gjaçka, liste është Frida Kripca, është Ilir Beqa që nuk e lëshon kur, kryeministri i vendit, janë dhe 2-3 ministra të tjerë, ish ministra, më falë, dhe të gjithë, për herë të pari shohim, që hapin derën e spak dhe futen, kur dalin, dalin gjithë turfulluar. Pra në këtë koncept. Se s'na del dhe ledi e koni. Do të kështojmë. Është pa fund. Tani, në të gjithë këtë histori, kuptohet, se i fundit është dhe ky, Safeti, ky është gjikant. Po, në fund, i shtohet, absolutisht, edhe në pjesën tjetër. Unë nuk mendoj që kjo ishte një peshore, si që mendon Zoti Bardhi, që aji e mendon totalisht në domethënë edhe aspektin politik. Po çfarë aspekti politik zotin Berisha nuk e dorëzon dot ai, domethënë po jam arbrin mund ta marr kushdo, po zotin Berisha nuk e dorëzon dot ai edhe sigurt ta ndryshoj me të tjerët, po jam 5 ministra, të cilët unë mendoj që ka baza ligjore në ato informacione që na kanë dhënë, të cilët do të shkojnë në procedime penale. 5 ish ministra. Në këtë koncept unë mendoj që spak po e bën detyrën e tij. Se si i shohim ne dosjet në mënyrën se si dim t'i lexojmë, në mënyrën se si mund t'i konceptojmë, interpretojmë çdo gjë, domethënë është një tjetër gjë. Ama di vetëm që në opozit kishte vetëm 3 dosje. Dosja Partizani, dosja e Zotit Mediu, Gërdeci. Jo Gërdeci, sepse edhe ajo si dosje, të gjithë konceptojnë sikur kemi të bëjmë me atë që ndodhi në Gërdec. Në fakt, Zoti Mediu akuzohet se me firmën që ka hedhur për të dhënë Gërdecin, i bëri një dëm ekonomik shtetit. Shqiptarët kuptojnë që kemi të bëjmë me një çështje që u vran njerëzit. Në fakt jo. Kemi të bëjmë me atë që është në proces, jo atë që kemi të bëjmë me një dhënje e lejes në Gërdec, i bëri një dëm ekonomik shtetit. Për këtë akuzohet. Absolutisht. Dhe kemi zotin Ilir Meta, cilit vetë shefi i SPAK tha që po pres një letër porosie nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe letra e porosisë ka mbritur të njëjtën në Shqipëri. A është negative, a është pozitive, a e fajson zotin Meta, a e shfajson, pastaj kjo është një çështje, një informacion që unë nuk e kam në të vërtetë. Do duhet ta presim. Do duhet ta pres. Situata është mjaft dramatike. Janë 60 drejtues policie që kanë bashkëpunuar me grupet kriminale. Kjo është përdosjen metamorfoza. Kjo është përdosjen metamorfoza. Dhe kemi ish deputet, kemi deputet, kemi ministra që janë pjesë e metamorfozës. Do t'i dëgjojmë shumë shpejt. Po. Dhe fakti pse Rama rrin në qeveri është sepse dy brinjët e trekëndshit Bermudës, Berisha Meta mbajnë në këmbë. Tani, prandaj janë bashkë, kanë bërë një beslidhje, që do të shpëtojmë veten dhe familjarët tanë. Por do lëshojmë këdo që ka bashkëpunuar me ne. Tani, ekipit Rilindës bëjban dy ekipe, gati që të dy për ishkojnë. Ishë kryetar bashkish, kryetar bashkish, ishë deputet, ishë ministra. Pra, me dy ekipe. I kanë prishur këtë paktin e familjarëve? Jo, ka prish Amerika paktin e familjarëve. U ka prishur SPAK-u. U ka prishur Partia Demokratike që kanë pështet pa asnjë ekuivok SPAK-un. Dhe kushdo që tjetë, e implikuar le të shkojnë aty në bankën e drejtësisë dhe të jap llogari. Ky është problemi që i kanë. Pra janë 60 drejtues policie. Me pushtetin kanë rrëmbyer gjymtyrët e shtetit dhe janë simbiozë me krimin. Janë kthyer shërbëtor të krimit. Dhe kanë bërë fotosintezën e krimit për të shtuar ditë të vetën qeverisje. Kjo kohë ka marrë fund. Partia Demokratike është kthyer mazhorancë morale e shpresës shqiptarëve. Në bashkëpunim me shtetet e SPAK-ut dhe në bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian dhe Mbretërinë e Bashkuar është shpresa e shqiptarëve. Mirë, po se duket pra, se edhe ju si gazetar është rënje evoluar, rënje evoluar, është rënje evoluar në diktaturës, por Partia Demokratike të shënoi akulin e demokracisë vërtet në Shqipëri. Se e thash pak më përpara. Kur në cilin vit? Shpejt tani, shpejt, shumë shpejt. Pra në verë, domethënë do të kemi, kam thënë në emisionin tënd, vjeshta politike do të jetë dimër siberian për trekëndshin e Bermudës. Do të ketë patate tjetër në zet. Kush do jetë? Do të ketë patate. Kush do jetë? Nuk do ta them tani. Kur ndodhin? Po mirë, kur ndodhin s'ka nevojë të bëhet. Jo, do të ketë.
patate nuk është kushdo. Patate në zetë tjetë do të ketë radhë. Do të ketë radhë. Do të ketë radhë. Te pa të thanë dhe atëherë. E mori me qeshur që shpët qeshtë tani. Po kush është pra? E pa të marrë dhe atëherë. Do dalin edhe gazetarë, bashkëpunëtorë. Do dalin edhe tjerë në ngrata. Po kush janë pra? Kush? Ata që i kanë shërbyer krimit, thash, janë 62 drejtues policie. Drejtues policie mora vesh. Kush janë gazetarët dhe patatet e nxitan politik? Na e dhatë Gazben Bardhin. Dhe na servirni si drejtues i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Po ta them edhe një herë. Nuk është drejtues. Kjo është vetëm për ashtu, jo. Është nga ju po, është për ashtu. Dhe kemi parë një Gazmend Bardh që lufton për parime, por çfarë i tha Toland Ballës, që ja akuzoi Taulantin se ka çuar Taulantin për Ishenburg. Ai tha, o Tauland tha, ne e dim që ti ke bashkëpunuar me bandat dhe se ti kemi thënë gjë orbur. Pra, Gazmend Bardhi është në pozita të njeriu që ka dëni për ushtrim aktivitetet kriminal të shtetit me bandat dhe nuk e ka denoncuar. Pra, të ketë kuraj në shkoj ta denoncoj. E tha kështu apo jo? Mirë, po nëse i referohen ngjarjes së Elbasanit, kam pa, vjen atko ishte edhe me ju, kështu që mos fit. Jo, s'ka rëndësi me kë ishte. S'ka rëndësi me kë ishte, unë thash, dhe Partia Demokratike dhe kryetari i saj Lulzim Basha kanë bërë deklaratë. Ne mbështetim pa ekuivok spakun për të shkuar të gjitha atyre që janë nën akuzë deri në fund. Avokat, kam një pyetje. Për të gjithë ata, të cilët se ka një pyetje nga qytetarët që është ngritur gjatë gjithë së kohe me çështjen e sekuestrës, ata të cilët kanë një apartament të blerë, mund të jenë me çështje kredie, nuk kanë çështje hipoteke, si ndikon ligjërisht të gjithë kjo gjë? Çi do thon? Me pasurit, me gjithë kompleksin, ka apartamentet të cilët janë? Jo, ato janë sekuestruar pasurit personale të persona. Nuk ka lidhje fare me ata që i kanë bler, apo që i kanë zhvilluar, apo është sepse ka qenë pikpyetje. Që është të tjetërsuar, s'ka lidhje fare. Ato janë sekuestruar, janë vendosur. Jo, çudi që se kanë bërë këtë gjë. Janë vendosur në. Mund të ishte ndodhur. Si shkoi? Jo, ka qytetarë që lutën tani që janë. Si shkoi kjo çështje? Jo, ç'është bëva ki? O zoti mom. Tu të prona jote nuk është më jote. Pra, për të kthyer përgjigjes së pyetjes tuaj, nuk janë vendosur në sekuestro preventive asnjë prej pasurive të paluajtshme të cilat janë tjetërsuar tek të tretët. Okay. Që do thotë 3337 metër katrorë apartamente janë personale ose të familjes të zotit Maltezi. Llogarit bankare po ashtu, 45% e kuotave të kapitalit themeltar të shoqërisë On Plan, 100% të shoqërisë Magneti Imo Shqipëria. Pra, për t'ju përgjigjur pyetjes tuaj, të gjithë qytetarët që kanë vlerë në atë kompleks prej 19 godinash, të rinë të qetë se nuk ku rrezikohet asnjë gjë. Deklarata e Gazmend Bardhit. Korrekte, e pritshme kështu, e vonuar, i Lërmeta reagoi shumë shpejt për shkakun. Sot kanë reaguar të dy, mos gabojmë. Nuk e di nëse ata kanë reaguar që dje, po që ditën e parë. Gjithsesi zoti Bardhi preferoi mos ta bënte reagimin e tij në Facebook, sepse jo, në Facebook, sepse mund të jetë një reagim më i shpejt, po themi reagimi asaj që thua ti që ishte i vonuar. Por zgjidhet ta bënte një deklaratë për mediat në kryesinë e kuvendit, në cilësinë e kryetarit grupit parlamentar të Partisë Demokratike derisa çështja të zgjidhet, sepse sigurisht këtu siç kryetarin e partisë, siç partinë, siç krijon e koalicionit, tashmë edhe kryetarin e grupit kuvendor nuk e përcaktojnë më demokratët apo vota e deputetëve të Partisë Demokratike, po e përcakton ose Taulant Balla ose Lindita Nikolla, kush të ketë kohë nga këta dy, domethënë. Pra nuk është se ka ndarë akoma, nuk është më çështje logjike funksionale votash, çështje logjike për përkatësie, çështje logjike e identitetit politik. Ktu përcaktohen dhe zakonisht të tilla gjëra ndodhin në ose ndodhin në vende totalisht autokratike siç është fjala se vjen Serbia, ku lideri i opozitës është vetëm ministri jashtëm i qeverisë kundërshtarit i tij personal, por kjo është çështje e tyre, sa çështje çështje ona për funksionimin e demokracisë, nuk është kjo çështje. Unë mendoj që qëndrimi i zotit Bardhi ishte politikisht korrekt. Ai shprehu shqetësimin e gjithë asaj që mendjet e, si më thon, të arsyeshme të këtij vendi kanë lexuar në mënyrën se si është trajtuar zoti Berisha. Ai nuk u fut fare tek trajtimi i zotit Maltezi, por u mor vetëm me zotin Berisha, duke thënë që përsa i takon ndalimit të lëvizjes zot Berisha, ka nene të kodit të procedurës, nene të kushtetutës dhe nene të rregullores që rregullojnë këtë çështje. Por nga ana tjetër, po në këtë konferencë zoti Bardhi ngriti edhe si më pretendimin për mënyrën se si po qaset një pjesë e spakut me lëvizje që dyshohet ose ngjajnë ose bin era e lëvizje politike. Dhe kur bëri këtë ndasi ose këtë dallim, zoti Bardhi përmendi gjithë ato çështje për cilat ne diskutojmë sot e gjithë ditën, që janë inceneratorët, që janë porti i Durrësit. Në qira fjala, porti i Durrësit është pronë publike e cila ky shtet ka vendosur ta shpronësojë dhe t'ia falë një investitori arab.
që s'është as pronar, që nuk është as një nga 60 antarë dhe 64 familjeve që mund ta kenë pronën në atë vend, asgjë më shumë, po thjesht ka vendosur ta shpallë investor strategjik dhe ndërtoi aty një port. Ne me këtë jemi në rregull. Kur vjen puna për një njeri dhe për 5 familje dhe 64 antarë që marrin pronën e tyre në konform të këtyre në konform të ligjeve të këtij shteti, ne vendosim të bëjmë atyre gjyqin, t'i fusim burg dhe madje t'i bëjmë llogaritë se sa para kanë ata në xhep dhe sa para kanë fituar ata duke negociuar me njëri tjetrin. Mirë, më duket pak ironike që ja marrë Bërmaltezin e mbaj mend në para disa vitesh 2018-2019 vinte në studio dhe denonconte çështjen e inceneratorëve. Sot më duket pak ironike që avokati zoti Maltezi është edhe avokati atyre të cilët akuzohen për inceneratorët. Avokati nuk parajgjohet. A mund të bëjë një replikë? Këtu ka dhe avokat që mund bëjnë, mund bëjnë qëndrimet e tyre publike, por e drejta për të mbrojtur i jep i njëjtë të gjithëve. Vetëm komunizmi nuk kishte avokat, kishte vetëm plumb baskoke. Kurse në komunizmin modern ne gjykojmë pse një avokat ka edhe një semantar të PD-s ose po donë edhe një antar të PS-s. A mund të bëjë një replikë? Lutet koka me qenë se dëshërën të quaj përsëri e Partinë Demokratike pjesë të tavla në ballës apo e dramë, si që thotë. Këta janë dekonspiru aq thjesht, sa gjithë kush që ka pak dy pare mend e kupton se kush është shit të shoqi. Edhe rezolutën për Kosovën, edhe rezolutën për Kosovën e shitën vetën të këtë drama thjesht për të mërit të këj pazari. Sepse Berisha... Cili është pazari që po pritani me Dirama? Të mos goditëm, po si kishtë ndore Dirama me shpëtua. E Dirama e mashtroj, ja mori rezolutën, e gjujtë jarritjet madhe të shqiptarve Berisha, që unifikoj votën me Diramën, që Dirama tha, Mitrovica së është e askujt, që tha, të bëjmë konferencë qeta për në kompëta. Mos të divjo, po kështë është këthel divjo. Cili është pazari? Pazari që pra, mos e më goditë. Vazhdojmë marrëveshjen. Po, se goditi e ti Rama, goditi Spaku. Po, goditi Spaku, pra, ai kujtojnë dhe prapë, se këta kujtojnë që i ka Rama Spakun. Ishë naiv dhe me të manqë. Rama nuk e ka Spakun, sepse ka qenë investim i Shtetet Bashkuar të Amerikës edhe zgjedhja kryetarit Spakun. Kemi qenë, kemi diskutuar edhe në emisionin tonë. Ka qenë në monitorimin e rrept edhe zgjedhja kryetarit Spakun. Pra, nuk e kishë ndorë Rama me shpituar, këta kujtojnë që i ka ndorë Rama me shpituar. Ata janë bashkë. Mirë, ndërsa do t'i lutesh edhe një herë regjist që na nxirrin të gjithë kalvarin e privatizimit ish klubit Partizani, do të ndalim, do të kalojmë vitën parë në 2012-ën ku replikonte Erjon Braçe me Aldo Bumçi në atë kohë për ish klubin Partizani. Ndjekimi sërtin dhe rikthehemi sërish. Sari Berisha kishte vendosur ndryshimin e destinacionit kësaj zone, pra në klubin Partizani. Nga zonë sportive në zonë banimi. Kur e solli këtë ligj këtu në parlament, na tha ne që ky do të mbronte dhe do të zhvillonte sportin. Ndërkohë që një vit e kusur përpara, me vendim po të tij, nuk e kishte lënë më klub, e kishte kthyer në zonë banimi. Grupi i parë prej 15 ish pronarësh, përfaqësuar nga zoti Jamar Bërmaltezi, kanë paguar 700.000 euro për të marrë pronën e tyre. Pra zoti Rama me bashkinë e tij në vitin 2006 që propozoi ndryshimin dhe më pas ndonë dëshimi. Ke dalë në evidencë si njeriu që mbrojte të birë në kryeministrit. Për të mbroshe dhe dhëndërin në kryeministrit. Ishim vazhduar ta në qeverisje. Kjo pronë do ishe tjetërsuar. Dhe ne dim që njëti shambull ka qenë të East Sport Club Dinamo, që sot e kemi këtura agjensi duke shpëtuar. Qëfar ka ndodhur atje? E arruam në planin e Diramës për Tirana Rocks? Kolbregut, kujtohet gjithë kalvari dhe këto? Jo, e di kalvarin. Si njërisht në gjithë këtë histori, vedhëm për Zotin Berisha më vjen keqë. Se të vjen keqë për Salim Berisha? Po vjen keqës, veshof që i duhet tani të përbalet me një tjetër histori, jo e jo që i përket. Shqio, për të folur në një mënyrë ndryshe, Zotin Berisha ka kaluar një histori politike ndër më të vështirat në këtë vënd, pavërsisht pushtetit që ka konsumuar. Zotin Berisha ka pas akuzat nga më të rëndët në këtë vënd. Shtë akuzuar për 97-ën, është akuzuar për Gërdecin, është akuzuar për 21 janarin, është akuzuar për zhdukjen e Remzi Hoxhës, është akuzuar për dosjen Tropoja. Ka një mori akuzash, në të cilat, asnjëherë nuk është gjetur një provë që vërtet Zoti Berisha ka një implikim. Tani, unë jo prokurorët më të mirë në këtë vend, të cilët kanë hetuar me 10 raste dosje në të cilat Zoti Berisha përmendet. A di si thonë, është më i kujdesshëm se vetë kujdesi.
nuk ka shanse t'i gjesh zotit Berisha një qoftë edhe një firmë, e cila e çon atë në një në ato dosje që kanë qenë më parë, jo të dosja Partizani. Në këtë rast, SPAK ka bërë një lidhje të tij me Dhëndrin dhe të gjithë pavarësisht se nuk dua të kemë debat me Bledin, e cila fillon edhe në akuzat që Ulan Balla e ka quar në SPAK. I referohet 16 janari 2006. Pa, ai është akuza e parë. 3.5% të pasurisë. Dyshohet se këto janë një formë korrupsioni. Tani ne mund ta quajmë si dush, e biznes. Mund ta quajmë. Nëse ne quajmë si dush, por kjo është ajo për cilën ka nisur hetimi. 3-5%. Nuk ka nisur për vendimin e Zotit Berisha, nuk ka nisur për emërimet që ai ka bërë, nuk ka nisur se një general kallëzimi penal. Lidhet vetëm me 3-5% pasurisë. Dhe kjo çoi deri këtu. Në 2022-shin, Ulan Balla ka shkuar sërish me një tjetër shtesë në kallëzim, sipas pakut, ku thuhet që në një dokument i cili vjen nga një arkiv italiane, ka një që janë dëm shpërblyer pronarët, në cilin nuk ka lidhje me temën e diskutimit. Por unë marr thelbin e asaj, prandaj këmbgula gjatë gjithë emisionit. Aty nisi kallëzimi penal, aty vazhdoi rreth asaj gjatë gjithë kohës, rreth asaj janë më shumë se 130 faqe në dokumentin që ka shkuar në gjykatë. Pse? Sepse merr ulumtimin e çdo familje e cila ka marr kthimin e pronës. Merr ulumtimin se si e ka marr këtë kthim prone, në çfarë mënyre, kë ka kontraktuar, me kë është marr, kë ka biseduar në formën e ligjore të përfaqësuesit. Dhe të gjithë pjesa më e madhe e kanë përfituar nga zoti Maltezi. Tani, me që donte të bënte një avokat të pasur në koncept, i futi të gjithë në mënyrën e vetë të sikletshme, në mënyrën se si u paraqit si një nuk e përjashtojmë faktin që vërtet më aq e ka orën e punës, 100.000 euro. Ë? E ka orën e punës 100.000 euro. Dhe kjo është mënyra e tij. Bravo qoftë. Por problemi është që ta kesh orën e punës 100.000 euro dhe ti jesh Dhëndri kryeministrit, nuk është mirë në një moment. E zëm se është deligjore. Ë? E zëm dhe SPAK. Ngrehje dyshimi. Po ngrehje e dyshimi se aty nisi akuza, nuk do niste në privatizimin në të kundërt, nuk do niste vërtet. Sepse kjo është logjika. Fal, ku nisi akuza? Kallëzimi penal këtu. Për çka ka nisur? Për 3.5%. Po kush ka nisur? Kush ka qenë padia kryesore? Çfarë thotë në hyrjet padisë gjyqtare? Po, padia. E ke lexuar? Se më mund tani fjalë për fjalë, po di që ka bërë Ulan Balla një kallëzim penal. Që kjo 3-5%. Mendohet që ka bërë për është një formë për privatizim, për procedurat e privatizimit kompleksit Partizani. Po, dhe kjo 3-5%. Falja e ai e konsideron se 3-5%. Dhe diku e ka nisur narrativën zoti Balla kur e ka bërë denoncimin, e ka nisur narrativën me faktin që kjo pronë nuk duhej kthyer, sepse si e till, ajo është dëmshpërblyer një herë në vitin 1940. Ndërkohë, jo, është pjesa e dytë. Jo, kjo është narrativa në cilën është nisur gjithë mpadia. Sepse duhet të ketë një narrativ. Sepse për ndryshë do kishë narrativ, pra pretendimi është që shteti ka këtyre një pronë për cilën pronarët janë dëmshpërblyer njërë. Pra këta po rimarin një pronë. Hera e dyta është. Një sekund. Kjo është hera parë dhe kjo është dosja mbi cilën ka nisur dhe e ke në faqe 3 e kryefjalë të kësaj, është kjo është çështja. Në faqe 3-4. Kjo çështje ka rënë sepse nga verifikimi është hera e dytë sepse nga verifikimi ka rezultuar që në fakt se më dëmshpërblimi nga qeveria italiane nuk ka ndodhur për familjet në fjalë, por për familjet që ndodhen tek ajo që e njohim gjithë si ish aeroporti ose fusha aviacionit, që s'ka lidhje fare me zonën ku ndodhej ish kompleksi Partizani. Kjo është narrativa me cilën është ndërtuar e gjithë dosja dhe që më pas i ka shkuar prokurorës dhe që prokurori ka bërë këtë produkt final, i cili nuk ka lidhje fare tashmë me procedurën për privatizim, po gjykojmë Abi Maltezin pse ky ka marrë dhe ka bërë një marrëveshje. Okay, sipas kod, një sekondë ta dëgjova ta mbyllmë në narrativën se si kam lexuar. Po, dakor, dakor. Dhe po them si ka devijuar, pra e nisëm padinë për procedurat e privatizimit, nuk na doli gjë për procedurat e privatizimit sepse kjo është në vetvete një kalvar që nisi them edhe një herë në 94-ën dhe mbaron në 2008-ën, pra 15 vjet për të marrë 6 familje pronën e tyre, jo për të tjetërsuar pronën e qytetarëve shqiptar, por pronën e tyre
dhe mbasi na, nuk na del gjë këtu, tani pyetja është pse ky Abi Maltezi ka bërë para. Kjo normalisht ngren veshët e qytetarëve që sigurisht kanë nevojë, thonë çan ta njerëz që bëjnë miliona. Po më vëlla, ka dhe njerëz që bëjnë miliona duke përdorur pronat e tyre dhe duke përdorur know-how-n e tyre për të bërë biznes. Është kaq e thjeshtë. Kjo gjykohej në komunizëm, në demokracinë ne besonim që nuk do duhet gjykojë njëri për këtë. Përmendet shumë të komunizëm. Tani, atëre dëgjoni, si është prova. Tani lekët komunizmin me, se me që i folon. Si garant i kësaj procedure? Po mirë, mirë. Si garant se bën A, po jo pra se të përdore 10 herë të komunizmin duke mund ta di pse bën A. Po se i mu referove mua. Tani po bën analizën e asaj i kësaj procedure, ka qenë përfaqësuesi ligjor, shteta si Jamarbër Maltezi. Vetë shteta si Jamarbër Maltezi është trashëgimtar që rrjedh nga familja Begeja, familje e tjera, dhe në masën 1-64, pjesë takuese, ose 144 metra katror truall. Si përfaqësues ligjor ky shtetas, është bërë dhe garantues i marrëdhënies finale të përfitimit të gjithë sipërfaqes. Pra bëhet fjalë për 28.000 metra katror dhe ky që ka 144 merr të gjithën për të përfaqësuar. Dhe pikërisht kjo vlerë, thot kallëzimi, prej 5% e dhuruar shtetasit Jamarbër Maltezi nga të gjithë kallëzuesit shihet si objekt material përfitimi që ekziston në një marrëdhënie korrupsioni. Kjo ka qenë kallëzimi i Zotit Balla, të cilën SPAK e ka në 200 faqe të tjera, bazuar në këtë. 2 vite më vonë, Zoti Balla shkon dhe kishte një dokument tjetër që e lidhte me arkivën e vitit 1994 në Shqipëri për një tjetër sigurisht në dëmshpërblyer njerë. Por baza e kallëzimit, dhe po ta shohësh të gjithë dosjen, lidhet e gjitha me përfitimin 5% të Zotit Jamarbër Maltezi dhe nuk lidhet fare me historinë që mund të jetë tjetërsuar, mund të jetë kompresuar në një moment. Këtë në cilin moment të dosë të deltu i që këtë Zoti Maltezi u a ka marrë këtyre me mashtrim, ose i ka shtrënguar që këta t'ja jepin 3 ose 5%. Po atëherë këtë po bëj pyetje pra. Dakor. Unë nuk thash se ai nuk është ndosur. Pyetja është. Dhe unë këtë narrativ bëra, thash, zotria, dyshimet në Shqipëri jemi. 5% të pronës, vetëm për po çdo të dyshimet më kol. Provat, po dyshime janë këto. Po për drejtsinë. Po dyshime janë këto. Po ti mund dyshohesh për shumë gjëra, por kështu do thotë të plasin burr. Po jo, dyshime dyshojnë se ti je se. Dyshiko. Pse mund dyshojnë se ti je kompleks i dyshime këtu ku është vizion plus. Jo, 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 jo. Për plasin burr këtu kanë ca dyshime ato, se ti ke punuar një ca vite ke vizionin dhe ka dyshime që ti mund të kesh përfituar ke kompleks i vizionit. Edhe po të plasin burr këtu. Nuk është fajtor. Se kjo është logjika? Deri në këto momente, Zoti Maltezi nuk është fajtor. Po pse është burr? Se dyshohet. Po si dyshohet, mos ju dyshohet. Po si u fuskan burg njeriu se dyshohet më. Po dyshohet. Burg futesh në zotri kur ti i ke ca fare. Ore burgu është mas shtrënguese. Ore ne ti mos ta bësh ka vendi. Ne të që ti mos prishësh provat ose mos prishësh me penale pa po të provosh. Ose mos të bësh person. Po ti provosh nga 3 vjet, çfarë prova të prishësh? Dëshmitar të tjerë. A dy dëshmitar janë pyetur gjithë dëshmitë janë bërë. A dëshmitë janë marrë? Do se ti thua ligjore janë marrë gjithë çfarë do të ti thua që Zoti Maltezi çfarë do prishësh? Po ku dëshmitar po se këtu dalin ke përdorime politike si kam zhigje spa. Zoti Maltezi ishte po zotri edhe një herë. Pra Vangjush Dako do të ishte mburg për çdo gjë sepse ka betonizuar gjithë Durrësin dhe shkon me fut vetëm për një banalitet e cila thjesht aty ja heq të gjitha akuzat e tjera dhe ta nxjerrim nga burgu tani se na keq. Si? Ta nxjerrim nga burgu. Edhe po edhe ta arrestojmë njerëz vetëm se nuk na pëlqen ne politikisht nuk shkon në kolzë. Kjo ndodhet në komunizëm, do ta them edhe një herë. Ta nxjerrim nga burgu. Nuk është kjo logjika që përdoret as nga gazetarët, as nga asnjë qytetar thjesht. Nuk mbajnë njerëz në burg vetëm se ne dyshojmë se sepse të gjithë po them edhe një herë jemi të dyshuar që mund të kemi bërë ndonjë gjë. Dhe ai të plasin 3 milion veta në burg, edhe ky që nga shteti po kështu ndodhet edhe komunizëm po them pra. Dyshonte që ti mund të ishe kundër regjimit, e plaste 15 vjet për agitacion e propagandës kur s'kishe fjalë për veten. Vjen për të përfituar 5% të një toke tani e thotë jam përfaqësues juridik. Po ikse ska shqiptar që pranon këtë. A do të them që po dizë timet ka njëri këtu që ka negociuar për pronën e vet në qendrën e Tiranës dhe i ka marr 10% të gjithë pronarëve? Si duhet mua mallat? Si duhet ti? Unë s'kam siç të duhet ti. Po nuk kam qenë përfaqësues ndonjë familje unë. Po më ka marr me përfaqësi. Me që marr përfaqësi, pse bën? Di që po llogari tjetrit në xhep mo. Po ti më rregullat në këtë rregullat. Rregull, çdo të rregulla. Rregulla ka janë përcaktuar 5%,
Po jo, un po them ti po thua 5, un po them që një po tjetër. Po maksimumi pra ta tha avokati. Ai ka marr 10% sepse kanë pranuar familjarët morë t'ia japin, o Koli. Po mirë më, ore, pse te doktori a thot te dera shtëpis, te dera e spitalit Bjelekët, gjëmër masi të bën. Po pse nga tron, se nga tron, bëçik se nga tron, se ku me byreku, me asojë, se nga tron më. A mund të si mund të futesh ti në marrëdhënie biznese ndërmjet dy personave që janë të vetëdijshëm se çfarë po firmosin më? Si mund t'ia bësh ti llogarin këtë, si mund thua që kjo gjë nga provë? Edhe ai prandaj është në burgo se ja mori kushurin vetë vetë prandaj. Po më fal, po cili nga kushërinjtë denoncoi? Se denoncoja pira në. Domthon ju dhim spakut kushërinjtë se i kishte marrë apo më thjesht dhim spakut më. Po çfarë po thotë? Po çfarë po thotë? Ajo është një histori tjetër. Ju dhim se Anthony Blinken apo shtetet bashkuara të Amerikës mbas se bosi pas ka marrë tokë kushërinjve, edhe vuri drejtësi spaku. Ato sa patetike është ndaj disa patetike habitanin. Po i kthemi dosjeve që përmendi zoti Bregu, me qenë që është marrë dhe me ato dosjet. Por para se të shkoj tek ato, po them një gjë, zotë Sokol. Të dëgjova me vëmendje për sentimentalizmin tënd patetik për zotin Berisha. Jo, mërë s'kam sentimentalizm. Nuk na vjen keq, nuk na vjen mirë pra s'kam as për Berishën, as për tjetër. Jo, mërë s'kam sentimentalizm. Unë vetëm dalën deputet nga burgu që ma përmendë zotria. Jam torturuar në mënyrën më të tmerrshme nga trupat speciale të Ilir Mec. Sot Berisha është me Metën. Kam kaluar 6 atentate edhe pak ditë na ndajnë nga gjithë e kalvitori i aktit të të mërshëm, terrorist në banesën time, që i vrau gazetarë në Shot Haklaj. Zotri, pra në Trupoj, se përmendët dosin Trupoja, kanë ndodhë krimet më të të mërshme. Previdenë që hynë orje deshi, që pikrisht pak ditën që është zhduk, Remzi Hoxha, një vërprimtar i shquar që është shkomtare, i mështetës një që kesë. Pra me njështë një të tërë diku të vitit 1995. Zhduk është pa varë. Struktura qëtetërore të shtetit të Salibërisht e kanë zhdukur, zotri. Dhe të kitë të në drejtën moralit të ndën, edhe të tjerë që e kanë qëllquar patriarku i demokracisë, babai i kombit shqiptar, por në momentet kruciale të demokracisë e të kombit, ka qenë kundravers, apo ka qenë zëtëri kundra. Unë dhe në sa t'jumë qëkoj për të kënduar mora fjallë. Një minut, një minut, jo ka lidhje, ka lidhje, jo zëtëri, jo zëtëri, ka lidhje. Po babai në kombit, dhe ma atribon mua. Zëtëri, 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 tema të rezoluta për Kosovën. Me qenë se përmend e fola dhe përdosin tropoja. Po pra, kam lexuar 200 200. Po pra, jemi këtu 200. Ky njeriu më duket se ka dyshime dhe ai më duket sikur ka dyshime. Zotri, s'ka nevojë në mënyrën ndryshe. S'ka nevojë për analizë thellë, zotri. I ka hecë embargon Slobodan Miloševićit. E ka quajtur që kanë terroriste. Ore, e duke ma thënë mua sikur mos e firmosni Rambojen. Mirë, okay. Dakor. Tani e ka futur në burg. E ka futur në burg Fredi Belerin. Një njëri që e mëriton të Tindërburg, sepse ka dhënuar simbolet komtare, është pjese politikës vërje pirit, pra platformës e ti të vërje pirit, dhe e ka kandiduar. A e dhe meta, dy shtetar, dy ish president, dy ish kryeministra, kanë kandiduar Fredi Belerin, i cili është guri... Si? Jo, pra, a foli për Zotin Berisha, pra. A foli për Zotin Berisha, lidi me qështje. Për demokracinë, pra. Demokracinë e ka shkatruar në 2008. Demokracinë e ka shkatruar në 2008. Me ujdin që ka bërë. I ka bërë atentat kushtetutës. Ka zhduk institucionin e votës lirë. Pra, nga pikpamja demokratike, pra, baba i demokracisë ka shkatruar demokracinë. Nga pikpamja komtare, i ka shkatruar kombin shqiptarë, zonë. Të më themi, pra. Pra, du t'isht, si? Në lidhje me këtë dosje. Dhe me dhe klubin e partizanit, jam a mërë Maltezi. A di për qa më dhe kesh të matamë, se si Ilir Beqa firmos investimet e huaja në këtë vënd, se si Damian Gjiknuri duhet bëj reformën zjedhore, dhe të njërzit më të etuar, dhe Sali Berisha të ketë një detyrim paraqitje në policinë gjyqësore. Për këtë e mendoj që nuk është kjo drejtësia. Po prapa, i kemi diskutuar dhe herë tjera, Damian Gjiknuri, Taulanti, krejtë qeveria, kanë qenë pjesë njerëzit e Berishës kanë qenë pjesë e këtij grupi. Pra kanë bashkëpunuar bashkë vetëm për ata që janë objekt jetimi në spa. PD-ja, zotëria ka qenë pjesë e këtyre strukturave kriminale, të cilat kanë marrë peng demokracinë, kanë marrë peng çeshën kombëtare, zotëria një ditë do të përgjigjesh.
një ditë do të përgjigjesh, jo ti. Ka lidhje pse do të më adreson me mua. Gjithë kohës u mbasha nga gjithë gjërat. Domethënë, s'ka si, jo zot. Unë përjashtoj zotin Basha sepse ju thatë ka dhënë leje zoti Basha. Zoti Basha është kryetari i bashkisë, apo jo? Po. Dhe unë nuk theva përgjigje, por më kanë si përmendë prap. Zoti Basha ka qenë kryetari i bashkisë. Por ai ka dhënë lejen kur toka kthyer nga tokë shtetërore në tokë trull, ka dhënë leje Edi Rama, disa leje që a do më të dërgu Trump këtu? Që ja ka dhënë. Jo, i dëna pse din. Po pra, kryetari i bashkisë nuk bën investigimin. Shef një dokumentacion që është i plotësuar sipas konform ligjeve në fuqi dhe frymëzon lejen. Ç'lidh dhe ka ajo, ka dhënë lejen. Pra, kush e ka privatizuar? Se ku ishte klubi Partizan? Se gjithë ato leje tjera që kanë ngelur pirë aty tek bashkia e Tiranës kanë. Kush e ka privatizuar? Kush e ka privatizuar? A di thoshte edhe edhe lui. Ti sonë bash me mua sepse edhe ngjarë të dërmoj se ke të dështuar. Po s'e marr me ty. Sepse i ke marr në mënyrë të njëjtshme. I ke marr në mënyrë një anshme nga kanalet e Berishës, jo nga kanalet e vërteta, siç ka ndodhur realisht në Tërboj. Sepse do se Tërboj. Jo, fol kur për Tërboj. Jo, ki fol. Televizor jo shkon atru. Unë nuk gatrojsh një herë. Jo, ki fol. Futu. Jo, po. Nuk gatrojsh një herë. Asnjë për brasën Tërboj. Jo, jo. Ke. Jo, marr me të Tërboj. Po s'e marr me ty sepse s'kam dash më marr. Asnjëherë nuk jam marr. Sepse kur të merrna me ty ti përgatit kisha. Jo, jo. Jam marr me vrasje të tjera, me vrasje të Tropojës nuk jam marr ndonjë. Jo, jam marr i marr. So, oh, Bregu ka respektin maksimal si gazetar kronik. Nuk jam marr, nëse s'kam respekt. Lutem. Unë nuk thash se s'kam respekt. Ata, edhe për zgjonin e video gazetar. Edhe për unë sy ja s'kam. Emisionin kanë bërë të tjetër nuk jam marr. Unë të vërtetën e mbroj deri në fund me çdo lloj çmimi, me çdo lloj. Përveç se di dhe një pjesë më të madhe se asaj që ka ndodhur, nuk jam marr kur me vrasjet e Tropojës. Deklaratën e Berishës. Sigurisht që pas vitit 2016 kërcënimi drejt për së drejti i prokurores së çështjes, duke mbajtur parasysh që ajo çështje kujtoi në Ramon. Dy prokuror është e pa precedente, vetëm në vitin në 11 janar të pra në 21 janar të vitit 2011 ka thënë për prokuroren e përgjithshme Lavira Bulevardi. Pra është në të njëjtën retorikë të së shkuarës dhe të së ardhmes dhe pavarësisht reformës në drejtësi, pavarësisht drejtësisë së re dhe pavarësisht asnjë lloj besimi që ai ka te drejtësia, madje zoti sipas zotit Berisha, zoti Rama paska përveç spakut që paska vendosur në grushtin e hekur, paska vendosur edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe mbi të gjitha edhe Britaninë e Madhe që është një nga ishperandoritë më të mëdhaja dhe nuk mund të besoj që vendose. Dhe ajo që më bën për të qeshur dhe dua ta theksoj është kundërshtimi në gjykatën e Parisit të Francës të aktit administrativ të pjesës që e kanë shpallur në ngrata Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në këto kushte pardje jam gjobitur te rruga Myslymshyri pasi kisha parkuar në mënyrë të gabuar dhe kam ngritur një padi në Johannesburg të Afrikës së Jugut për të kundërshtuar këtë akt administrativ. E kam ngritur se dua ta ngre. Ku e çove në Johannesburg? Kemi dhe një hapësir shumë të shkurtër reklamash me Bled Kokën, pyetjen e fundit dhe mbyllim. Jemi në pjesën e fundit dhe më të shkurtër të emisionit. Bled Koka, si vazhdon nesër? Çfarë duhet bëj opozita ndërkohë? Çiko, mendoj që një nga frustracionin që mund të ketë opozita është që nëse nesër, po themi, ose në ditë vazhdimtare të protestohet, sigurisht që e gjithë batareja e propagandës do të fokusohet me idenë që Sali Berisha po proteston për fatet e veta, pra ose për fatin e dhëndrit. Pra kjo do të jetë pa diskutim në çdo aksion, në çdo deklaratë, në çdo rezistencë të zotit Berisha dhe njerëzve që e shoqërojnë kundër regjimit, do të lexohet ose do mundohet shitet nga 90% e mediave që për mendimin tim janë shërbim të regjimit, si një tentativ për të mbrojtur nga drejtësia e pavarur e spakut. U mendoj që pikërisht në këtë pikë opozita do të vazhdojë atë që njoftoi ditën e njëjtë, ose ditën e mërkurë dhe që vazhdoi të njëjtën dhe që do duhet vazhdojë edhe në vazhdim. Pra në asnjë moment dhe për asnjë arsye, kjo çështje nuk mund dhe nuk duhet ta dëmtojë aksionin opozitar. Dhe në asnjë moment kjo çështje nuk duhet ta intimidojë aksionin opozitar, që është shumë e madhë se sa zoti Berisha, se sa çështje që ai mund të ketë me drejtësinë, se sa çështje e tij familjare. Opozita është shumë herë më e madhe dhe kjo gjë nuk duhet të ngjitet. Mund ta bënte Sali Berisha këtë gjë? Thoshte kjo është një çështje e dhëndrit tim.
Jo, dhe Zotit Berisha mund ta bënte këtë, po Zotit Berisha. Ka një tjetër aksion Partia Demokratike dhe kjo është një çështje e cila i përket familjes time. Logjikisht do duhet ishte kështu dhe logjikisht kjo çështje paktën megjithëse sot më thot një avokat i mirë njohur që kjo as për çështje civile nuk vlen si dosje, jo më për çështje penale. Por mos më thonë që për gjitha këto çështje që ne po diskutojmë, maksimumi kjo do duhet të hetohet nga një prokurori e normale dhe nga një struktura posaçme antikorrupsion, sepse Zoti Maltezi nuk ka qenë dhe nuk ka mbajtur kur postë zyrtare. Po, e vetmja arsye që kjo çështje përfundon në SPAK është përfshirë në të adinterim edhe të Zotit Berisha, që automatikisht nga opozita, në këtë rast nga Partia Demokratike, lexohet si një kontekst ose si një sulm politik. Dhe unë këtë them që kjo nuk duhet lexohet dhe nuk duhet merret si një lloj intimidimi, sepse aksioni opozitar është shumë e rëndësishme se çfarë do lloj individi, çfarë do lloj peshe të jetë ai brenda opozitës. Kjo sa i takon për pyetjes për gjithën tënde. Meqë është fundi, po them vetëm një gjë, dhe kjo është për qytetarët që ta kenë parasysh. Po e martë mirë qënë roadmapin që ke bërë për rastin e pronës. Jo, po e martë mirë qënë sepse për mendim tim gjëja fillon që në 94. Dakor. Tu e kemi që në 96. Mirë, mund të vëdhe që në 20, no? Jo. E marim që në 2006. Pra nga 2006 deri në 2008, 2009, kur ka filluar ndërtimi, dhëndri të kryeministrit të Shqipërisë së kohës, i plot fuqishmi dhe i tmerrshmi Sali Berisha, ju deshën 3 vjet për të marrë pronën e tij, jo pronën e asnjë qytetari, pronën e tij dhe pronën e familjarëve të tij. Ndërkohë, do ta përsërisësh 21. Jo, shumë të fiksohet, mos kemi kohë. Ndërkohë, krahasimi është ky. Pra 3 vjet për të marrë dhëndri kryeministrit pronën e tij dhe një kryeministër nga ana tjetër brenda ditës, një qeveri funksionon, firmos 17 vendime për t'i dhënë ca njerëzve që nuk dihet 450 milionë euro për atë që njihet si mega afera e inceneratorëve. Një ngjarje që ka ndodhur para 7 vjetësh, ndërkohë që ky njeriu që merr pronën e tij ka ndodhur para 15 vjetësh. A mundet një tok fjalësh? E fundit fare, po. Për ta konfirmuar Sokolin. Prapo? Për ta konfirmuar tash. Për herë të parë, për ta konfirmuar, se të duhet dhe ty, se... Tash për ta konfirmuar atë që thatë në fillim. Do të thonë që do të kemi hetimet e tjera, fleta rreste, 30 veta janë në survim e në përgjime e në hetim. Vetëm për këtë çështje. SPAK-u ka taktikat e veta, po e thash thjesht për ta konfirmuar atë që thatë. Mund të arrestohet Sali Berisha? Jo, s'ka shans. Me këtë dosje, po, nuk ka shans. Me këtë dosje më asnjë. Koka, Kolbregu, Zoti Hoxha, Zoti Haklaj, faleminderit që ishtë në mbrëmje në Zotën e Kovadis, faleminderit ju që na keni ndjekur, do të takojmë i të hënën arshme në orën 21, natën e mirë.